Is it the ESL Pro League spot that's really what you guys are fighting for here? Yeah, it's actually only the Pro League spot what brought us here, to be honest, because we really need it, and we need to show what we are capable of, and that's why we came here, and we are trying to win it. Yeah. Well, you guys coming in as favourites, right? A lot of teams here you wouldn't normally play, so it means a lot to be able to come down and actually show that you're above some of those teams. But now, going in against home ground favourites in Grayhound, right? The crowd's going to be interesting. Hasn't stopped you guys in the past yet. You've been crushing it. Do you think you got it what it takes? I believe so, but I don't want to jinx anything, but we played in Brazil as well against crowd, so I think like the crowd, we respect the Australian crowd of course, but I think when they shout and stuff like this, it just gives our more energy to play, to say to them, let's win this, yeah, you know? Absolutely. So, yeah. We've certainly got some fans in the crowd. Definitely heard that yesterday. So let's get into it, mate, and we'll see you guys in the server, all right? For sure, let's have a good game and let's have a good show. Absolutely. Cheers. Ready to put on a bit of a show. These Eagles always do soar high. And what I will say is, in a fight between an Eagle and a Grayhound, one has the advantage of flight. Yeah, I mean, exactly that. We know as well, when we look towards this B&E side, they're never down on that for the count. Reverse sweep against Rare Atom yesterday. Things were looking pretty rough to kickstart things. Inferno didn't go their way, and you're thinking, there's a world. Rare Atom caused another upset in this tournament so far, but then they claw it back. We know Mirage is such a comfort pick for them. When you look at kind of the victories they've had over the last few months, including wins like FaZe, Game Legion, Eternal Fire, Force, it's a very solid map for them. So that always kind of, in my mind, feels like a shoo-in. Surely in this sort of event and in terms of traveling, if you're B&E, you're going to improve every single game. You're going to improve every single day. These are big game players. 0-2 down to the Rio Major, and they knock out reigning major champions in FaZe, a result nobody ever would have expected. In terms of the ceiling, this team is seriously high, elite level caliber, and I think if I'm them, if I'm a little bit more rested, I'm going to be feeling supremely confident coming into it. As much as we're saying this is a close matchup, I think if you're B&E, you think you can absolutely dumpster Grayhound in this game. I mean, you might say the sky's the limit in this situation, provided they can spread their wings, and we have seen them spread those wings as we've gotten further into the tournament, right? It feels like they've powered up into every game. There's been some moments where maybe they've been looking a little lackluster, where maybe there's been a little bit of a lack of consistency, but as time has gone on, as they've managed to survive those moments and overcome them, they've become stronger and stronger with every matchup. Yeah, there's been a couple of stars, and obviously Juan Fletcher, I think, is a name that we constantly have brought up, but he has been absolutely farming from get-go, right? From day one. GXX as well, been performing very, very well. But, you know, some of the superstars over towards the side had slow starts. Rigon was really inconsistent day one, but game after game, like you're saying, Alan, he started to really wake up to the kind of the occasion and started to play some cracking Counter-Strike. Coming towards the day, that's the guy I'm looking towards. And you've already brought him up once, Alan, but this is the guy, right? Leading the huddle right now, Devil Walk. A little bit of an odd marriage, a little unexpected, considering he does not calm in the same language as the rest of his players, but they understand him just fine, and they certainly do respect what he brings to the table. He's been able to rein them in a little bit, and he's been able to inspire them as well. We've seen him getting animated at this event and keeping the energy level up for his boys. Well, of course, I mean, in terms of last year and those major cycles of Bad News Eagles, it's safe to say the gameplay was raw. It was aggressive, it was punchy, it was individual, but it wasn't necessarily consistent when you look over a 12-month period. That's why Devil Walk's here, to add the structure, to add the consistency, to add something to fall back upon when it's not working. But I'll tell you what, Mike, in this matchup, I think this is a brilliant matchup for Bad News Eagles. I think they should go absolutely balls to the walls aggressive, because Grayhound is a standard team. They play meta. They struggled against Rare Atom because they do unusual Counter-Strike. That's when B&E have holes. That's why they play to the level of their opponents. But I think actually against a more standard team, and they've shown against top teams in the world, B&E style works well because it's so unexpected, it's so aggressive, and as we've mentioned in the past, if you cannot stand up to the individual firepower as they're Përshëndetje gjithë shqipeve kudo që ndodheni e që po na përcjellni tashmë live në këtë gjysmë finale kundër ekipës më të mirë që ka Australia tashmë, një ekip I ri e pam edhe në major suksesin e tyre në Challenger Stage ku do të përballen me 8 maj ndaj ekipës nga Rusia Force, pra Grayhound 26 World Ranking, një ekip që 3 muajt e fundit kanë tregu një statistik shumë të mirë, sa I përket edhe fitoreve të tyre, offer 80% win rate. Ekipa kundërshtare sot Grayhound
Një 5 nga Australia në Melbourne ku arritën fitore ndaj ENG dhe po ashtu ekipës tjetër nga Amerika Complexity. Mapat e tyre më të mira që janë nga ekipa kundërshtare, pra është Ancient me 90% Inferno me 70 dhe po ashtu mapa tjetër nuk e. Pra këtu 3 mapa janë mapat më të rrezikshme të kundërshtarëve që mujnë me na sjell. Nështë edhe pak probleme e sonte Bones i duhet vetëm fitore. E ndëgjume dhe më herët Rigonin, pra duke përmend ESL Pro Ligën, kjo garë që po na përcjell që gati prej themelimit të Bones e që s'po muj me arrit qëllimit, kështu që shpresojmë kësaj radhe të kemi sukses e të futemi në këtë ligën më të mirë në botë, në CSGO, pra ESL Pro League. Presim një fitore të madhe sonte. Para 40 minutave bisedum edhe me djemt direkt live. Janë në një form shumë të mirë, disponimi në nivel Twitch chat 80%. Great bota pra me Bad News Eagles. Që na kam bet vetëm të lutemi që djemt sonte ke një fitore të madhe e të vazhdojmë për në finale. Ku në anën tjetër do zhvillot edhe një lojë mes dy ekipeve, Movistar Riders dhe Estatic. Pra cila nga këto arrin me pas fitore, atër do të përballet me neve nëse Bad News Eagles do të azhe fitore në këtë gjysmë finale ndaj Grayhound. Brenda 2 minutave besoj do t'jemi live, i shikojmë edhe njëre mapat që tashmë kam përfundu edhe votat nga të dy ekipet. Pra Bad News Eagles si gjithmonë pick Mirage, Grayhound pick Inferno dhe Ancient është decider. Do t'jemi në mapën ton, mapa e parë në Mirage. Pesja nga Grayhound, edhe njëre Siko, Liaz, Alistair, INS edhe Vexite. Presim një fitore të madhe sonte nga Bad News Eagles. E që kjo tashmë na duhet shumë për ESL Pro League. Për gjithë ju dizajnera follow fashion e Inspire Hub, pra një kurs tashmë që është hapën Prishtinë me instruktorin Abdullah Hasani Duki, një njeri që e ka bo pra dhe vetë logën e Bad News Eagle Antarsoni në Inspire Hub. Endi më i mirë për gjithë juve dizajnerave që doni me mësu. Tashmë e dini venin. Jemi live, shikus të ndruar, fillat gjithë shka, Grayhound, Bad News Eagles, T-side ekipa jonë, si T-side, ekipa kundërshtare, Vexite, është lejtari i cili po vazhdojnë me një push në top mid, e në anën tjetër i kanë me një P250, që vazhdojnë bëj hold prej TV position, një duel mes ti dhe Vexite, që tashmë ka mbet në 40 HP kundërshtar jonë, default play nga në e tëre, 2 lejtar në offside, në window vazhdojnë tjetë. Ali Mustesha, pra main AVP-ja e Grayhound, Alistair, e dyshja tjetër, Vexite dhe Liaz në hold të bës.
Mblidhemi para rampës. Ekipa jon me 4 lojtar e në ndër që është i vetëm Sinopsi. Një kontakt tjetër. Po e shohim te Sinqja. Alia arrin me eliminu Sinopsin. E në anën tjetër i ka dhe flatro në hapje të lojës. Double kill i shpejt nga ana e tyre. GX në trade të shpejt ndaj Alistair. GX në double kill tashmë. I vetëm është backside. E që ky po e shohim në loj shpi dhe përshëndetën nga Senere. Fitohet raundi i parë apo pistol round nga ekipa jon. Një easy round ishte nga Bad News Eagles. Nuk ka ndonjë replay. Do të vazhdoj me njëre me roundin e dytë. Po ekipa kundërshtare tashmë ka vendos shkojnë me një full buy. Po e shohim INS është me një scout dhe 4 Desert Eagle nga ana e kundërshtarëve. Especially seeing them struggle against a team like Rare Atom yesterday, maybe it is a play style. Default play prej Bad News Eagles. Sinopsi si gjithmonë në hold, por në Pieps, në Pallas. Flatrojon. I pa me dhe statistikat, pra përveç Gencit, i cili shkëlqej me ato klaqa. Ishte edhe Flatro me një rating më të mirin, pra player of the match kundër Rare Atom. Tashmë 3 lojtar në hold në B-side, vetëm një nade e hedhur nga Sinopsi, i cili tashmë edhe po tërhiqet prapa. Ka me vete C4 Sinopsi, vazhdon rrugën për në A-ramp, në pritje për të Flatro dhe Senere së bashku me Gencin që po vazhdojnë të bëjnë një play në fade të smokit para konektorit. E shojmë edhe Siko inside the ramp tashmo por Flatro dhe Sinopsi të vëmendshëm me nga një eliminim të shpejt. O, po të loja për në asajt nga Bad News Eagles. E shojmë Rigon vazhdojnë me një eliminim në Leaz Vexite tashmë me kontrpërgjigjen ndaj Rigonit. Një lojtar shumë i rrezikshëm, pra lojtari në mosh shumë të re. Vexite dhe mi shkurt lojtari më i ri në Grayhound, por një super aimer. Duhet të regohemi të kujdesshëm sonte. Edhe nëse arrin fitore në Mirage, mos të harrojmë në Inferno, ekipa kundërshtare Grayhound. Ka një statistik shumë të mirë dhe është njëna prej mapave më të mira nga ky ekip. Fulliko tashmë Grayhound që po vazhdojnë me një stack në offside. Rigon, GX në pozitën e rampës në Pallas është Senere, e shojmë. Rigon ka vetëm info dhe një headshot në kokën e ti. INS me një pik. Eliminimi bukur nga Genci. Vazhdon Flatro në ndim për të prej connector. GX në këtë double kill të shpejt. E shojmë Flatro në anën tjetër. Gjithçka në anën e Bad News Eagles. Vexite. Tjetër eliminim me USB nga Grayhound këto. Vexite që tenton të zgjedhë killin tjetër, por nuk ja del dot dhe 3-0 tashmë rezultati për Bad News Eagles. Vazhdojmë njerë me rondin e 4. Absolutely. Picking on that up on that point from before, I mean, we've seen Grayhound go overseas, and a lot of the time, I feel Alistair, like the Aussie teams main over boja Grayhound, sniperisti që shkëlqej në këtë turnamente, po ashtu edhe në Major. Alistair me ekipën e ti superiore Grayhound. Excite me një pusht të shpejtër. Sinopsi që ka rritë të dëgjoj hapat e ti dhe ka vetëm një train nga Leaz. 4-4, GX në half HP, ka rritë futët në Tetris. Apo jo, Siko nuk mund të ndale Genci. Rigon Bad News Eagles tashmë kanë rritë futën në offside. Alistair do të shkojnë për round. Po ka një save nga ona Grayhound, betet të shit. Leaz me një tentim, arrin eliminimin e Senerit. Nuk ka i fut për Gencin dhe eliminim tjetër nga GX. Double kill nga Genci, double kill nga Rigon dhe pika e 4 në mënyrë shumë të shpejt nga Bad News Eagles. Immediately shut down, economy reset.
Një super play nga Boneja, një fillim shumë I mirë I ekipës sonë. Shojmë edhe në këtë replay nga dyshja Gjex e Rigon. Pra përveç ati pushin në bench ka rrit që dalë edhe në outside jungle e Rigon me eliminimin tjetër. Ju falenderit shumë për subscribe. Dhe vazhdojmë live tashmë me aksionin e radhës, Siko dhe Lias, dysha që tentuan këto me një push, por ka vetëm një eliminim. Lias, një trade për bashkëtarën e tij, e Flatros Gjex të vëmendshëm. E shojmë, INS, eliminim ndaj Flatros. INS tashmë në double kill pas eliminimit të Flatros edhe në Gensin me një one tap. Ka me vete një AK, INS. Rigon është në loj shpi, por se nere shpëton tashmë nga kundërshtari jonë, arrin eliminimin ndaj tij. Alistair do të shkoj për një save, apo jo tenton përsëri Grayhound për një këllaç. E shojmë Ali Mustesja këtu kundër dyshës Rigon dhe Sener në pozitat e default dhe City janë dojtarët tonë. E që Alia vjen me tërheqje taktike tashmë sepse nuk ka mundësi më shumë. Është vetëm një save shikus të ndëruar dhe pika e 5 tashmë për Bad News Eagles, ku Rigon e Sener kanë arritë të rikthejnë në T-spawn e po kërkojnë kundërshtarin Alistair. Nuk ka asgjë më shumë, vetëm një save dhe tactical pause prej ekipës kundërshtare tashmë Grayhound. I duaj kjo australianve e pomësi si Boneja po duken si me qenë paksa përgut, edhe pse problemi më I madh që ka mujt me qenë tek djemton vetëm puna e gjumit. Kam problem me gjumë për një kohë të shkurt. Nuk kanë arrit me u stabilizu edhe shumë mirë. Por që si shpo shihet, as kjo nuk është problem për ta. Janë të gatshëm për një finale shumë shpejt, e ndoshta edhe fitoren e komplet turnirit. Një boost për Gensin. 2 litarë në top 8, 3 të tjerë në drejtim për në Bjeps, apo kemi në under tashmë Flatron dhe mesoj duhet jetë Rigoni, INS në hold. Në të vazhdoj me një pikë është Flatra I cili në mënyrë shumë të shpejt arrin eliminimin ndaj kundërshtarit INS. Në anën tjetër vazhdojnë edhe presionin nga Snopsi me një molotov dhe një nade në car position e Rigon në hapje të shortit. GX pro pati, Bad News Eagles nuk kanë të ndalur djemt. Çfarë loje sot e shikues të ndëruar. Me këto playa të shpejt definitivisht mapa Mirage si me lujt në Prishtinë këtu. BNI, por një gabim I vogël, po e shojmë është për drop të 4 aty prapa dhe tashmë vjen eliminimi I parë nga ana e kundërshtarit. Siko, Grayhound me një kill ndaj Rigon. Alistair në eliminim për Senerin, 3-2 situata në favor për Bad News Eagles. Dhe shojmë dysha Gjex e Flatros që po vrapojnë në mënyrë të shpejt në drejtim të bombës. Nuk kemi ndonjë flash, vetëm një pik direkt në kokën e Sikos nga Gjex. 20 sekonda, na duhet bomba shumë më shpejt. Alistair që do të vrapoj në under tashmë, dëgjohet aty Alistair nga Genci, tentim nga ana e tij me këtë pikë të shpejt në under. Por që tashmë Gjex vetë se ka rrit futet në B-side. Po vjen edhe ndihma e Flatros apo info nga ana e tij. Asgjë më shumë përsëri nga Ali Mustesja, vetëm një save. Dhe ndjekja Gencit
Didn't care about the spacing. Didn't Por care në that the team Pallas was a couple tashmë steps behind him. He do just të kemi finished shumë the shpejt throw një and immediately duel one mes bullets in. dy sniperistave Gjekse, Alistair. You know, you could talk all you want about the fundamentals, but at the end Sinopsi of the që day, po if you're vazhdon playing në a big të tournament njëjtën like this pozit, on land, you sikur think se you're a edhe better Genci player. pra në balkoni. You just go in there and you get the job done. Ka në info për Alimu Station që përshëndetet nga Fjatro dhe 6 No holes. me 0 Gameplay Bad right News now for Eagles. BNE, playing rock solid. Super loj. Devil Walk. I qet aty trejneri jon. E shojmë edhe njëre momentin ku arritëm me një poshtë të shpejt. Ishte dysha Rigoni GX. 100%. Me ato And double gonna be much eliminime. needed. The way that this game is going, Në close range të shortit, pastaj hate to në say it, but default even as a big B-side fan of Grayhound, dhe presioni i been watching madh their games for years, this one might be looking që like erdhi too edhe much for nga them already. sinopsi prej B-Eps. The plan might be to win it in 3 though. Yeah. Mirage has always been a bit Tashma of a në shaky Iko one. Here's this janë air ekipa to kundërshtare beat me out vetëm një M4, from BNE, kundërshtari and Vexite. Iko. Është ai cili posedon këtë armë. E kemi një full execute për në A-site, Erik në hapje të lojës. Eliminohet kundërshtari Siko. INS në ticket, Vexite ashtë për me një eliminim. Alistair që eliminohet nga Senere, Erik në GX nuk kanë të ndalur të aty lojtarë. I vetëm INS me një deagle në duart e ti. Vjen një kill tjetër nga këtë djalosh por GX në momentin e duhur e tashmë që ka rrit këtë 13 killa Genci. E kemi po një tjetër Gent Sure, to be honest. që nga fillimi i 2023-ës And the thing is, super BNE, përmirësime this is something that I'm already stabil. seeing from them. They're not necessarily even Për relying sesha on jon, trades, they're not snipe even jon necessarily i relying bukur. on rock solid fundamentals. Even Regon just running it straight through ticket there just shows you what they're here to do in this Në series. shot komplet midi, pra nga Grayhound, ekipa kundërshtare po e shohim Alistair në pozitin e triple. Në fillu të friksohen paksa ekipa kundërshtare, e tashmë vjen edhe një lojë agresive nga dyshja INS dhe Siko. Presin edhe një flash nga bashkëtari tyre Alistair, e shohim, Rigon nuk ka fare info. Eliminohet Rigon, një nade aty prej sinopsit. Shohim Sinqja në hold, kuptohet tashmë dhe loja agresive kundërshtarit. Në anë tjetër ka arrit Seneri të futet prej connector, por nuk ka ndonjë kill nga ana Senerit. 4-3 tashmë kjo situata, po 4-2 Alistair i vëmendshëm për eliminimin ndaj sinopsit. Flatro me një late game. Pa një trade aty të kundërshtari INS. Por që Alistair me lojë agresive tashmë arrin atë eliminim ndaj Flatros dhe Genci dhe fitohet raundi i parë nga Grayhound. There you go. That's some vintage Alistair form. Perfect positioning, playing that pivot position around the triple box and then a little underarm smoke and a B-hop on top of the bench. He's always been a player known for his mobility and his movement. It's going to take a lot more than that though for Grayhound. Big 3K from Alistair. But they took a fair bit of gun damage in that round. Ka në kundërshtarve. They're going to need something a Është little pra bit more Alistair. solid to start cracking away at this BNE economy over time. Sniperis shumë i mirë Alistair. Shohim një tjetër duel përsëri për Rigonin që nuk arrin të gjej një entry. Tashmë GX i vëmendshëm për trade ndaj Rigonit. Eliminohet INS, gjithçka e barabart. Kemi edhe bombën afër Senerit. Vazhdon Qaza me një top gun smoke nga ona e top midit. Ende në hold janë ekipa jon pra shikues të nderuar. Dyshja Alistair dhe Siko me lojë agresive, shumë shpejt. Kanë me pas edhe këtë info besoj. Tek pozita e rampës.
Pallas vazhdon t'jetë ende flatro, në short kemi Vexite. E kjo për Senerin do t'jetë një problem i madh. E shojmë, eliminon tashmë Sener nga Vexite. 2 Molotova, Jax e Synops, flatro që ka rritë të eliminoj Alistair. E shojmë, Siko me një push prej T-spawn tashmë në top mid. Janë 2 lojtar, Vexite dhe Siko. Në short është Leaz. E Synopsi dhe Jax me nga një eliminim tjetër. I vetëm Leaz. Jax me një tentim është Synopsi në trejt portale. Pika 8 për Bad News Eagles. Nuk tërsot aty. They will walk mediant. Vazhdojnë me ndjek këtë plus të madh që po na përcjell prej fillimit të Mirazhit. Përfundon pra dhe raundi i 9. Tashmë në raundin e 10 jemi. Është Alistair me një jump të shpejt në railings të shortit. E Jax nuk e di se çka po ndodh me Gencin. 16 killa. I pandalshëm është Jax. Si po shihet e ka vendos me fitu vet këtë farë turnirin në Melbourne të Australisë Genci. Hapët offside nga Synops e flatro. Në anën tjetër kemi edhe Rigon me një lojë shumë të qetë. Behind boxes të top mid. Vazhdo tjetë Rigon. Shonë edhe smokat për në jungle e në connector. Alistair tashmë në eliminim të Rigonit. E shojmë flatro me këtë one way pozicion. Një spray nga INS, lojtari i shortit. E flatro arrin eliminimin ndaj Alistair. Shojmë nuk ka fare info. INS për flatron dhe double kill i shpejt i flatros. 4-2 tashmë kjo situatë për ekipën thonë. E dyshja Vexite Siko në pozitën e Cities. Eliminot Sener. 3-1 situata. I vetëm Siko. E shojmë një tjetër trade. Është i vetëm flatro në pozitën e stersit atë shpotën për pak flatro dhe pika 9 për Shqiponia tona shikus të ndëruar. Ja, do të kemi një half-time me rezultat të thellë nga Boneja, apo jo e shojmë se çka do të sjellin sonte ekipa jonë. Momenti pra kur flatro realizoi këtë triple kill në mënyrë shumë të mirë. Ishte edhe ai play prej one way smoke-it në pozitën e konektorit. Jax shumë afër në short. Vjen kjo info nga flatro për dyshën e Grayhound. Nuk ka fare info për Jax, vetëm një trade. Shpoton aty kundërshtari INS. Eliminohet vetëm Siko. E tash po Seneri që ka rritë të bëj këtë eliminim të shpejt në Alistair. Shka po ndodh 3-3, gjithë shka barabartë. Synopsi aty me një pik në mes pozitës. Në afërsi të ropës Baba Qazim nuk ka të ndalur. Triple kill nga Seneri dhe tima Jax. Fillon ajo loja futbol në gollat vogla këtu nga Bad News Eagles. E pa besueshme kjo çka po ndodh. 4-3, 5-3. Nuk po vetën letrat nga Boneja. 10-1, një rezultat i pa parashikueshëm shikus të ndëruar. Time out. Tek kundërshtarët Grayhound. Shka po ndodh me ekipën nga Australia sonte? Nuk e kanë tërmen të ndolen. Shqiponjat aty. E shojmë atë njëre momentin kur ishim në 5-3 situat, një trade i Gencit, pastaj hopja e sajtit nga Seneri. Qfar play nga Qaza, qfar play bukur nga Qaza jon. E shojmë pra dhe disponimin e ti në nivel Sener 1. E tash po një half buy prej Grayhound. Double scouts play nga ona e tyre. Është Leaz në hold prej track position. Backside, right side.
backside. Looking for a pick in apartments and in Paslitari general ti being after that tack time. e në anën tjetër vetëm INS në hold të midit. This round and making sure that they're playing a very slow, spread out default, minimal risks being taken. One flat throw goes and secures palace control, making sure Se nere dhe GX, sigur se më herët and then rotates back around në towards the other side of the map. offside, tashmë në BX, dyshja jon e bënes. Kemi një molotov në tretin të konektorit, sinopsi që vazhdon hapë lojën për bënen, eliminot Alistair. Liazi vetëm që po shëndron në këtë pozicion. A do të kemi rrezik për ekipën tonë. Eliminim tjetër nga backside tashmë në Gitsin. Por që sinopsi nuk ndalet, ka dhe një eliminim tjetër se nere në Sikon. Dy lojtarë ende gjallë në B-side nga Grayhound. Tjetër kill nga backside. Rigon i vëmendshëm. Rigon! Mbot bëneja dhe në këtë round. 11-1. Vetëm 3 raunde jemi larg për përfundimin e pjesës së parë. Gjithçka në anën e djemve tanë. Do e shohim mos t'i bim në mësysh, po definitivisht një super parashitje dhe thëresje prapa e Ali Musteqës nga konektori. Helen ca neda në mënyrë shumë të shpejt. Kuptohet I play për kundërshtarin nga Bëneja. Atëm në hold janë ekipa jon, po e shohim sinopsi si gjithmonë në Bjeps. Jam flatro dhe Senere që patën edhe pozitën e top midit. E shohim Siko me AVP tashma, double AVP play nga ana e ekipës kundërshtare. Siko nuk ka fare info për Rigonin, ka arrit të futët Rigon. Full blind Alistair. E shojmë Rigon aty. Po shkepën e të shotat në mënyrë të shpejt. I blokon Mausi. Ali Bobës këtu fluturën kokati. Sener one. Sener. Shka po ndohë me Grayhound. Bëne në të gjitha pozitat e mapës Mirage e këtu me drejt shumë shpejt. Një piknishin se pokcen rota edhe për kundërshtarin tjetër Liaz. Pokcen rota e Mausit në stilin Qyshek. Fërin flat aty, 30 dora, 30 tavolina, 30 komplet sala, ka hi tuponi, po ashtu dhe defi. Luis Qyshek, ekipa Grayhound nga Australia. Bad News Eagles nuk ka të ndalur shikos të ndëruar. 12-1. Rigon man, o zot o zot, shka po ndodh more. Shka po ndodh more Benaf në të gjitha pozitat e mapës, flatrën e Liaz. 4-2 tashmë situata në mënyrë shumë të shpejt. E pa besueshme kjo. Siko dhe Alistair në hold të Bjepsit. E shumë ofër tyre vazhdo tjetë sinopsi. Alistair dhe Siko që po tentojnë të bëjnë një save, por kjo është fatale për ekipën e tyre. 13-1. Vetëm një round jemi larg shikues të ndëruar. Vetëm një round përfundon pjesa e parë. 2 rounde në City. Shumë shpejt me pulat e Petritit apo me pulat e Infernos. And this is the kind of play where it's like, give us the reason to stop doing this, just so we can change gear, and they do have more than one. Very strong start from them. Oj, agresive, përsëri nga kundërshtari jon Siko. Por që po shihet, paka shumë ka humb edhe vetë besimit e Grayhound.
Eliminohet Seneri, por është një trade I shpejt nga Rigon. Kemi tashmë dhe Rigonin në low HP. Rigon, gjithçka në anën e ti. Eliminohet edhe main AWP-ja Alistair tashmë nga Rigon. INS, Liaz dhe Backside. Treshja prej Cities me një tentim për retake. Flatro me këtë super spray. Double eliminim nga Flatro. Backside me një tentim. Vazhdon ekipa kundërtare Grayhound. Kemi edhe një nade të kundërtari Backside. 14 me një shikus të ndëruar. Do të rikthehemi në pjesën e dytë pas një pauze të shkurtër. Rrini me ne sepse sonte po shohim një termin tek fusha e Princit apo siç thonë vëllezërit ton nga Tirana, Calceto. Of the second half, every round will be crucial. They are at the foot of the mountain versus a giant. It's the David and Goliath scenario here on this map specifically. Vazhdojmë me pjesën e dytë me ekipën ton tashmë në City Side. As Grayhound start posting up, noise has been cut, but this angle's being watched. Some info then. Është Seneri Don't want to be losing Alistair with so much utility on his belt. me dual beretas, ishte një push I shpejt nga Qaza
Maybe top Në mid, pozitën e might be ëndër. the best short. Spots out Vexi. 1 damage exactly with the dualies. Anën tjetër, About 6 Grayhound foot brick. ka vendos Grayhound in the mid round. Seems për like një they want to be going for this B side. execute Couple of members over there por for në B&E. B-side. Their rotations are still pretty Përgatiten honest. Only 2 CGs tashmë to me defend një here. smoke. Lëshon edhe fleshat. Rigon në hold së bashku me Senerin. Vazhdon ky ekzekutim. Eliminohet Seneri. Rigon aty. Ende në hold për ekipën e tij. Si ko i sakt në goditjen tjetër ndaj Gecit. Sinopsi që po tenton ta gjejë edhe killin në default. Sinopsi tashmë që realizon këtë kill dhe vjen tima e flatrës me Beretas. 2 me 1 situata. Alistair i fundit dhe arrihet eliminimi ndaj sniperistit në fund. 15 me 1 shikues të nderuar. Tashmë fitohet edhe pika e barazimit apo me point nga B&E të sheshura pa fund. And I don't blame them. B&E have absolutely demoralized them in the first half. Vetëm edhe një round jemi larg fitores në mapën e parë. Sonte pra në Mirage. Maybe a key swing point towards the end in that pistol. Well, the bench player is the key in Një paraqitje fenomenale nga Bad News Eagles. Definitivisht sonte është e pabesueshme kjo çka po shohim. Continuing the disrespect. Tre lojtarë në A Palace, do të bëhet një play shpejt për në offside, I vetëm është Sinopsi, Rigon me një eliminim, Sinopsi aty, vjen me një info, flatron në ndim për të, eliminohet INS, e shojmë, flatrojon, GG shikus të ndëruar, përfundon mapa e parë në mënyrë shumë të shpejt, do t'jemi në mapën e dytë, map pick, nga ekipa kundërstare pra Grayhound, mos të harrojmë, ekipa nga Australia, 26 World Ranking. Nuk duhet të lëshojmë full focus. Të vazhdojmë edhe në mapën e dytë Inferno. Shihemi pas një pushimi të shkurt, shikues të nderuar. Faleminderit edhe një herë gjithë për supportin, donatat, subscribe. Rrini me ne, mos u largoni. Let's not beat around the bush, right? That was abhorrent. That was an absolute disaster class from Grayhound. From the start to the finish, there was nothing redeeming. Nothing that was even remotely positive about the Counter-Strike they just played there. They need a completely different performance heading into towards map number 2 because that was just brutal to watch. That's got to be the most dominant map I've ever seen. Right up there. I mean, in terms of, it wasn't just the scoreline, it wasn't just the frags, it was the style of Counter-Strike from Bad News Eagles. I think they might have heard me in the pre-game segment. Balls to the wall, get aggressive, get up in their face. You are more individually skilled players, and they are under big pressure being on home turf, knowing this is a huge opportunity. Bad News Eagles just did them an absolute number. I do not envy being Grayhound in this gap between the maps now. I mean, the board tells the story there, right? And we were wondering, you know, which Bad News Eagles are we getting coming in? We've had a little bit of inconsistency, a bit of a wobble. I'd say they're dialed in. I'd say they're a little dialed in here. They're looking pretty damn good, right? And there was just moments where you just look at the kind of the raw confidence of B&E. Even the individuals that are usually actually a little bit on the quiet side, Stenery, for example, not exactly the most prominent fragger in this individual team, but my God, was he so confident. Yeah, like you said, they were just balls towards Counter-Strike, very aggressive, in the face, and Grayhound just did not know how to keep them at bay. And I think that last round as well is pretty indicative, right? Because it's a 5v3, and then they just immediately lose it. And we saw so many of those situations where Grayhound get themselves an advantage, get themselves an edge, and then there's just never any doubt that Bad News Eagles are still going to find a way to win it. They're just immediately right back in, reclaiming those frags. Frankly, I think my jacket is pretty descriptive of where Grayhound find themselves right now, because they are at the bottom of the murky depth, and they need to find their way back out. But this man, he sunk them. I'm talking, of course, about GXX. Yeah, well, I think multiple players had huge performances, but GXX, on the rifle or the AWP, there were situations where the rerouting or it's got a little bit funky. It's the start of Counter-Strike Bad News Eagles plays, and despite being in awkward positions, GXX was absolute money. Didn't miss a shot really the entire map, and he was so confident just to get into forward positions, get up in the kind of the nest of these Grayhound players,
and just cause absolute maximum disruption. And one of the things as well for Grayhound is, you know, they rely heavily on people like Alistair or like Vexal, Inns, really making an opening setting early in towards rounds. Like, they have to find an opening kill or they don't really find the confidence. Alistair can do anything. GXX was just destroying it. Well, we'll see if the faith is still there in the arena. We've got Conky standing by in the crowd for a check-in. Absolutely. Now, of course, when you come down here into Margaret Court Arena, you got to find some of the fellow Aussie casters, right? I got Matza here, and mate, look, it was a pretty tough one there, right? We've all been there, queuing up 4 a.m., and then all of a sudden 5 ranked demons just absolutely shit on you, and that's what's happened right here, right? Do you think the boys have got what it takes to bring it back? Yes, I think that they're going to bring it back. That was just a warm-up map. They'll bring it back hard and strong in map 2. Absolutely. There you go. You hear it. And the event so far, right? Day number 3. You've been here all 3 days so far, I'm pretty sure. What's it been like? Absolutely fantastic. It's been awesome to be at DreamHack, and even if you're watching at home, it's really great to have everyone be a part of the whole experience. Absolutely. Well, let's hear it one more time for map number 2. Inferno's coming up next. Aussie, Aussie, Aussie! Back to you guys. The fans have certainly been getting the whole experience here. Mostly the experience so far today has been heartbreak, but there's still time. There's time for recovery. There's time for them to find their form, and we're headed to much more comfortable territory as we get towards map 2 here, fellas. Yeah, absolutely. I mean, Inferno is home turf for Grayhound. It's also up there, though, for Bad News Eagles, and I think Inns, this might be the most difficult 20 minutes of his career. Getting this team back focused in such a massive game, trying to play through this, trying to win on home soil. He's got a cool sensationally. He's got to honestly be probably the best player on the server to turn this around. He's the best player on this team. He's a talisman. He's always in the most important position. He has to call around himself. The pressure on that man's shoulders is astronomical right now. And here's where they're going to be missing the presence of a coach, right? When Yes. they remove Kingfisher, they haven't replaced that role, and this is where you can use that cool voice, that 6th person outside of the server who wasn't in there getting absolutely dominated, who has a little bit of perspective to hit them with the mental reset. And, well, I mean, without that, it's going to have to be Inns. Yeah, and you saw at one point, right? You know, I think it was about 12-1, and then finally we're seeing a pause come through, but it's too little too late, right? The game was already gone. There was just no way back into it. They need someone to really kind of turn the mental around. We're talking about kind of morale in the camp, and it's going to be an absolute astronomical low right now. So we're looking at the kind of the likes of Inns to have a bit of mental resilience and be able to kind of really ready up the boys and get them in towards Inferno. They need to come out flying out the gate. If they don't, they're just going to get battered again. Now, one of the things that they have said in the pre-interviews and the content is that they play the Australian way. They banter the Australian way as well, and I think they need a healthy dose of humor to overcome that one. But if there were ever a group that could do it, it would be the Aussies. To just take that loss in stride and move back in refreshed and reset here, Alan. I'd hope so. Actually, kind of thinking about it, Liaz has to be a big person right in this moment. He is someone that has played deep in massive international tournaments. He has been in similar positions, I'm sure, in the past, where they've just got absolutely dumpstered on a first map, and they've just got to turn it around. So Liaz is one of probably, well, certainly the most experienced player on this lineup by a long shot, and he needs to rally the boys. I'm not sure he's necessarily that sort of person normally, but in this sort of moment, you have to step up, and you don't have to be the in-game leader to be a leader. Everybody on the team at times has to be the leader, and someone has, in the void of a coach, in terms of they probably don't have the deepest management even around the team, just by their organizational scenario. Somebody has to step in and say, that map didn't happen. That map didn't happen. They were unlikely to win Mirage anyway, but you just got to zone out. It's got to be deleted from your memory. Absolute amnesia. Just forget about it and play now Inferno as if it's a best of one and your lives are on the line. Well, the margin for error is gone now, but that would just make the storyline even sweeter if they could run it back. Will the Greyhounds survive, or will the Bad News Eagles fly right into the final? We'll find out after this. Wear your passion. Share your passion. Wherever, whenever. Gaming is a lifestyle. Get your merch at shop.eslgaming.com.
is really not my key, but if you play your cards right, I might just think about it twice. Yeah. Say it like you mean it, I don't fake it and believe it when I see it. But for now, I just be breathing, doing nothing, I won't give in if you won't make a move right now. Why do we go 360? You're hesitating, now it's busy. You know we always can go easy. Won't you let me know? Why do we go 360? For one team, it's a fantastic start. For the other, the series starts now. Flash in the pan was the Mirage. Almost all the rounds going away of Bad News Eagles, but now we'll have a much more competitive affair as we head towards Inferno. There have been issues in the past on Mirage with consistency for Grayhound, even taking a 5-16 defeat against Vertex last year. It's been a bit of a shaky one for them, so hopefully they can shake off the rust heading into their most played map, their comfort territory of Inferno. Saw some bright spots, some bright sparks, some brief ones, but bright ones for Grayhound on Mirage. But again, I think they always had to win it in 3, and it will begin here. At least didn't exert themselves too much on the first map. Plenty of energy to convert the reverse sweep. Compared to what we saw from EG yesterday, once they got to the third map, they were absolutely spent. Multiple overtimes in the first 2. Can be quite difficult to make your way through that many rounds of Counter-Strike in a single day. And regardless of who wins this, it's going to be a long road to the grand final, playing 3 maps in a single day. Yeah, I don't think I'll be too concerned with how Mirage went. You've got to set your expectations correctly, so shouldn't be too much of a surprise for them. As long as you picture the match starting here, it'll be of no concern the fashion in which they lost that one. All about Rikthehemi në mapën e dytë Inferno. Siç e cakëm edhe më herët në fillim të këtij best of 3-shi, një map me statistik. Renditje e dytë nga ekipa kundërshtare Grayhound me një përqindje të fitores 72. E shohim, a do ta përmbyll ekipa jon Bad News Eagles me 2-0. Apo çka do të ndodh deri në fund? Flatro me vetëm një pikë në pozitën e midit. Nuk arriti që të vazhdonte më tutje për në boiler. Shohim, janë vetëm 3 lojtarë në banana nga kundërshtarët Grayhound, që po afron tek pozita e kerrit në B, por që tashmë po e shohim një tërheqje prapa të tyre. Ka ndryshum mendje Ajgjelli i kundërshtare. Shkojnë me një full execute, 3 lojtarë në mes dhe 2 të tjerë në apps. Eriko tashmë në hapje të roundit për ekipën tonë. Eliminot Vexite, Flatron Elias. Pusht tjetër nga Senere me Beretas. I vetëm Siko. Ka një eliminim kundërshtari on Siko që tenton por Erikon e tregon vendin e kundërshtarëve. Përsëri win në pistol round nga Bad News Eagles, sikur se edhe në Mirage më falni më herët. Gjithçka po shkon është edhe më mirë se që duhet për djemë tanë. Nuk është e letë, jënë duke lujt pra edhe njerë kunder ekipës më të mirë që ka Australia. Vetëm në Glocks, tashmë kundërshtarët full Iko. Kjo round. He is proving to be a big problem as well. Atro në eliminim për Sikon. Tashmë vjen edhe Gjex me këtë push, por vjen edhe ndihma e Rikon dhe Senerit aty. 2-0 në mënyrë shumë të shpejt. Pra po ndëgjon edhe komentatorët e ESL-it, nuk ka fare respekt këto. E kemi për ngut.
Por që na duhet ky playstyle Keep sepse an eye on what B&E does in a round like janë this. vendas Has dropped over the gjithë tifoz 9 to Sceneri and bought himself an AWP. në atë sol. Will we get some aggression with the SMGs in the early to mid round? It's going to be a 3-man Po start shihet with 2 SMGs over towards the B side of the që map. 40 minuta heshtje And Juan Flatro sepse over për towards Grayhound A ka in qenë tandem. vetëm një round në këtë best of trash Utility exchange from both teams. deri më On tash. Banana, multiple smokes invested by Grayhound trying to limit the Excite information vetëm to B&E as they në go through a bit of boiler an position. airstrike. Vjen edhe ndihma e Leaz. Kemi 2 lojtar në Extra rotation. AEPS. Floating back across E the shohim walls for tashmë A side. kemi edhe fokusin e kamerës te kjo dyshe prap atyre që qëndron Siko në afërsi të midit. There's the retake utility on Banana. They're being very I vetëm active është in INS the early to mid round. në trying to pozitën deny e Bananas. information and space across the map. Boost për sinopsin me He got këtë the UMP. left grenade by Sceneri as well, who's rotated over. So Sa he's playing rri a me combo. gjithë. Perhaps to Pakta suggest një that there's double more than kill, one do të kemi person një on that ekonomi B shumë bomb të site. mirë. Invite Të them over mbledhur nga towards A. sinopsi Have a look at this që map po on the zhvillohet tashmë radar. ky aksion. 3 lojtar në mid dhe Leazi vetëm në boiler. Baited into this scenario. Kemi një eliminim apo double në drejtim të djemve. EGX me një plum 2 veta Sceneri. Nuk kam fare info për qazën. 40 sekonda. Siko që tashmë është në moto position Siko. Sceneri ka rrit të ketë info për kundërshtarin. Shumë bukur ky play nga Sceneri. Tërheqje prapa e tij. Kemi edhe ndihmën e Rigonit që po lëshon dal nga dal në library position Rigon. 20 sekonda, afrohet bomba në site, INS, default position. Një one tap në Rigonin nga INS, and then bot Sceneri nga Siko. Sceneri aty me vetëm nga një dink në kokën e kundërshtarëve. Fitohet tashmë edhe raundi i parë për ekipën Grayhound. Ishte pra momenti kur Gjex timing arriti një double kill me AVP. Që në fund e pam kundërshtarin INS në mënyrë shumë të shpejtë arriti edhe eliminimin e Rigonit. And he gets a little bit more damage done. Only 2 guns surviving for Grayhound. Means Na the money is a lejoj little bit shkojmë shaky, deri but në it's fund going to për be një taken down as retake Eagles. nga dyshja Sceneri Rigon. Eagle on GXX, who went for an early AWP Tjetër loj po purchase zhvillohet from the nga utility. Grayhound. Very sparse on the CT side here. Tashmë me 3 lojtar në afërsi të Bananas. Playing a gun round on Inferno a little bit more difficult. Është edhe bomba në atë pozicion. Mid for Grayhound. That's quite Po vazhdojnë uncharacteristic. të bëjnë This is the vetëm map that they hold. have the most reps on and they're missing utility. Ekipa kundërshtare Alistair, Siko dhe INS. Lojtari i Bananas që do t'jetë në Inferno në T-side. Shot një Molotov në Rigon, i pa fat Rigoni. Nuk arrin të ndalat Molotov Rigon. That molly didn't bloom far enough, unfortunately. And B&E man disadvantage now. No utility to rely on. They're going to have to get it done Një the nej old-fashioned tashmë way. në kundërshtarin INS. I vetëm Sceneri në hold për në B-side. Inns was showing presence over towards that B bomb side, but instantly Afro Sinopsi në pozitën e longut. A do të kemi një bait. Vazhdon Sinqa, kërkon një eliminim. Nuk arrin të gjetë kill. Bëhet clear edhe Flatro. Gjithçka në anën e Grayhound që po e vazhdojnë këtë strategji deri në fund për në B-side. E shohim INS ende në hold. Sceneri po vjen me një info prej Gencit që nuk ka lëvizje në asaj. Tashmë eliminohet edhe Sceneri nga Alistair. Venti bombës për Grayhound. I vetëm Gjex me një deagle. Ishim shumë afër që të mbahemi edhe pak në këtë round. E pam edhe pozitën e sinopsit. Dhe Flatros në atë moment ishte pak sa vonë, sepse kundërshtarët vetë se kishin arrit me u fut në top mid dhe në atë close range. Probleme me bu ndonjë damage prej M4-it. Kjo ishte pra momenti eliminua dysha jon Sinops dhe Flatro.
dangerous opponent though, but if they can keep Bad News Eagle broke on their CT side, that might be half the task done. Back timeout for B&E. They've got no money to work with at all. Penalty par na Inferno. Means that once again, similar to the last round that we saw in round ekipa number 4, jon. they're going to have to play a M4-centric buy with pretty limited utility unless they want to go down to MP9s or Ndoshta vazhdojmë bëjmë një lojë më pasive se sa në ato 2 raundet e kaluara me atë boost për Sinqen. Shadow position i Flatros në short e po ashtu edhe Genci. Kemi një IK round për djemt. Është një stack në mid nga Bad News Eagles. Dhe me këtë flash pick, double kill nga Siko. Liaz në anën tjetër që po kërkon eliminimin e Sinopsit e tashmë realizohet ky kill. Është një kill në drejtim tek Sinqa. Grayhound to deal with this. Being patient, moving through, triple kill edhe nga Siko. leaving Seneri. I vetëm Seneri në half HP. Tentimi mirë nga Qaza jon, por që ishte vetëm një iko, shikos të ndëruar. Tashmë është koha të rikthehemi në këtë full buy, besoj. Grayhound, they are well and truly on a roll in this T side. AWP out on Alistair, and he's got a front spawn as well, so interested to see his movements. Could go for a quicker one up Banana if he wants to chance his hand. Që kemi arrit me pa nga ekipa kundërshtare Grayhound në shumicën e raundeve në lojtë e kaluara. Kanë vazhdu me një strategji default dhe pastaj me full ekzekutime në drejtim të offside-it dhe po ashtu me B-split. Closing in on the half wall. We're going to see a big fight here. Alistair që nuk ndalet. That's a great answer from Alistair though, through the wall. Është kuptuar ndoshta edhe kjo loja e Rigonit. Me holding the angle, Rigon. Oh, he's not expecting that boostin one. që e kërkon vazhdimisht për lehtësimin e një piki për Banana Rigon. Eliminot Seneri në këtë wallbang nga Alistair. Shumë tashmë edhe një rotate të Rigonit, të litar në offside, 2 të tjerë në B. Ekipa kundërshtare të tentojnë për një B-split, sepse po shije në minimap. Alistair dhe INS, dysha vetë se kanë arrit afrohen në pozitën e Bananas. Rikthehen prapa dhe backside dhe Siko. 4 lojtar në Banana, lark play në AEPS prej Liaz. Gjex dhe Flatro në hold. E shojmë, vazhdon ky execute. Rigon në City. Flatro jon, eliminimi shpejt në backside. Tentim nga Rigon, por i vëmendshëm aty Alistair që eliminon tashmë dhe Getsin. Sinopsi 1 kundër 2, 10 sekonda të mbetura. Alistair në plan të bombës. Vazhdon Sinqa. Me një vërapim Sinopsi këto, një tentim nga ana e tij. 4-2, Grayhound. Gonna break the CT money yet again. They are outputting the same level of pain that B&E were doing on their Mirage T side. Just constantly keeping that CT Momente pra kur u eliminua dhe Seneri. I think that had to be multiple connections because I don't think that the HEs were actually thrown towards half all that time. Tentim për ndim të Rigonit. Nice try. 4 pik tashmë për ekipën kundërshtare Grayhound. Vetëm një smoke nga Bad News Eagles në Banana. Rigon shumë bukur. Arrit eliminimin ndaj kundërshtarit Liaz. Kemi edhe këtë AK në duart e Rigonit. E njëjta strategji sikur se më herë shikues të ndëruar. Nga Grayhound, vetëm në hold për në Banana. Trade Alistair në Senerin. Sinopsi që ka arritë afrohet tek pozita e wallit në Banana. Sinqa tjetër Flatro dhe Gjex, loje qet nga këta 2 lojtarë.
Në mënyrë shumë të qetë, vazhdojnë bëjnë hold, flatro në lëng, e Gjex në balkoni të Epsit. Qigëllpi nga flatro ka info tashmë për kundërshtarët. Është kuptuar ky play nga flatro për Grayhound, Sinopsi që ka rrit bëj push prapa tyre, flatro, një duel mes tij dhe INS. Tentim i flatros që tërhiqet prapa, eliminohet nga backside flatro. 10 sekonda të mbetura backside. Shpoton nga Genci. E tashmë Sinopsi i sakt me këtë goditje Sinqa. INS në close range të shortit. Eliminohet Sinopsi. I vetëm Gjex. A do të arri të gjej këtë klash Genci. Alistair në pozitën e defaultit. Vetëm 7 HP për Gencin. Alistair në fund eliminon Gjex, pika e 5. Tashmë për Grayhound. This is where they'll encounter the most difficult one of all. The full buy going to come through for B&E. I'd imagine GXX back on the Nuk besoj që do të kenë ndryshime nga ky play në T-side nga Grayhound, sepse kemi si që ceka dhe më herët në lojtë e kaluara të australianëve. Ishte e njëjta taktik. In the early to mid round as opposed to that last gun round they were putting together. They've maxed out the Bad News Eagles tashmë po vjen me krejtësisht tjetër strategji. 4 lojtar kemi në B-side shikues të nderuar. Gjex shpotoi nga ato nejda në 40 HP Genci. E po vjen me këtë rotate. Ishte e menduar ndoshta për një rush play nga BNE-a në drejtim të kundërshtarëve për atë arsye. May go for a quicker one towards the A side of the map. Melbourne Demon në fillim already starting to rotate over towards that A side of the map with 3 players. Nga ai setup me 4 lojtar e Vexaj shumë afër Sinopsit. E shohim si ko Vexaj Leaz, pop flash për AEPS. Sinopsi aty, një tentim tjetër që nuk arrin të gjejë një eliminim. Tashmë e vështirë kjo edhe për flatrën sepse në të dyja anët ekipa kundërtare vazhdojnë me lojë agresive. Nuk arriti as flatro të përqendrohet në një pozitë e vështirë ishte ajo. Do të kemi një save shikues të nderuar për Bad News Eagles, po shihet tashmë ekipa jon. Në ramp kemi Genci Rigon AEPS e Gjex. Eliminon tashmë kundërshtarin INS. Rigon në Sikon. Do të kemi një play për në round. E shohim Rigon. Nuk ka info për Leaz këtu Rigon. Eliminim nga kundërshtari prej pozitës së pitit. Tashmë nuk ka dhe shumë kohë. Do të jetë pika për Grayhound. No need to chase T money at this point. Alistair's got $12,000 before the round win bonus comes in. Është pika e 6. Money by winning rounds the way things are going for Grayhound in this first half. This is where B&E though, maxing out the lost bonus, can continue putting gun rounds together. 2 rifles dropped over. Probably someone has to go down to an MP9 or a Fundon edhe raundi 8, tactical pause tjetër për Bad News Eagles. Centenarian on the MP9, maybe some banana aggression. Tarp setup perhaps. Diçka e re. Inferno. Kemi probleme, sidomos në City side. Kemi pa dhe ndeshjen kundër Air Atom për ekipës kineze. Se edhe çka ndodhi në mapën Inferno. Paka shumë ky problem, po vazhdon të na përcjell. Gonna actually half buy, interesting. I mean, often 3 guns up is kind of the pass mark, and especially without the incentive of being able to actually reset that T-side economy. I can see that this is from B&E. They're in this for the long game. On a round in and out. All you need is an AWP on the CT side of Inferno. That is the minimum requirement. Minimum order quantity is 1 big green gun. Triple setup është Gjex. Rigon dhe Senere. Tentuan. 2 wall bangs nga Gjex, po në anën tjetër kemi një kundër përgjigje nga kundërshtari Alistair. Ne shohim Genci në këtë pozitë shumë të mirë. A do të kemi një entry kill të shpejt nga Gjex apo jo?
Backside It's dhe got so much INS. util though for an execute here. Vetëm në hold janë Grayhound. E në anën tjetër është i vetëm Ginci all alone on this site by himself. në The flush pasajt. coverage needs to Nëse be do të immaculate lëshohen në from rush play Greyhound, Grayhound, but they're atëherë gonna be dropping ky members on the way on in. do të jetë Utility një over problem towards shumë i back madh from Liaz. Liaz is për entertaining. ekipën tonë. Got the cocktail sticks and the small sausages out for the boys at top mid. E vjen ky call edhe nga Ginci tashma. Vjen ky call nga GX për ndihmë. GX nuk arrit të gjejë ndonjë eliminim. Alistair shpëton nga Sinopsi. Vazhdon si që janë në ndjekje për kundërshtarët. Tentim tjetër në Sikon. Sikon në double kill. Flatro me një trade. 4 lojtar në B-side tashmë nga Grayhound. Tentim nga Liaz, por që të rishet prapa ishte një pik i shpejt prej Senerit. But B&E won't realize how much opportunity there is. Shojmë Flatro me një MP9. They can make this expensive for Grayhound. They can make them die on the bomb site at the very least, and that would alleviate some INS pressure. tashmë Fast me into peak now. double AVP players dhe ekipa kundërshtare. They can still Double make kill it nga for INS. everyone. Fitot edhe pika It 7. delivers too. And Grayhound Prej delivers Grayhound another round to the raucous crowd. vazhdojnë duke fituar këto raunde një nga një pa ja hushur fare ekipa e Australis Grayhound. E shojmë në këtë moment pra INS me change Little weapon defense prej from Pillar there. Gincit. In's using GX's own position earlier in the round. Full buy up now for Raundi B&E. 10. Aggression Kemi një down rush Banana, play right from the këtu get-go edhe në and mid edhe në middle. banana. Crags going right Jo now. që po na sjell tashmë diçka krejtësisht ndryshe. Double kill i shpejt i Gincit Sinopsi në eliminim tjetër te kundërshtari Siko For bad news Eagles, it's been a quiet start to Inferno for them, në holder GX. but this will certainly help again. No I shortage of vetëm money for Liaz, Grayhound, and Liaz a do t'jetë Flatra i cili eliminon këtë lojtar. make it quite pricey for bad news Eagles, and that would be something. Kill i shpejt nga Liaz në Flatron. The bomb's 3 been minut lost tashmë now. situata në He could be in a number of different places. Flashbang towards favorin mid, e Bad I News think Eagles. GXX has the Liaz që information po e as to- vazhdon rrugën në offside Yeah, Liaz tashmë. might be with that. Shumë rikthehet prapa, kërkon një pik A nga minute on the Ginci clock. Liaz. The GXX is unsure as Tjetër well. Sener dhe Sinops janë në hold Liaz të needs to find as many kills bombas. as possible here. është vetëm Waiting Seneri for që this peak to qëndron në come lloj through, but shtëpi. it's a long walk for GXX. How patient will GX he në be? fund me këtë pik dhe triple kill nga The clock's Ginci. turning there. He's anticipating the peak from jungle side, but Play. can never quite get the timing right. And even just 1 or 2 extra Shumë, picks from shumë Liaz mirë. do actually make a difference in that kind of Edhe nga situation. GX. E pam në Even if he atë doesn't pik prej complete a midit. 1-on-4, Ja pra momenti every gun taken eliminohet away fillimisht difference. Alistair, pastaj massive backside from në GXX there. pozitën e Quick Meksikos shots e back në to fund back, edhe kundërshtarit peeking out Liaz. top middle with full confidence as the rifle is sent straight down Banana in middle. B&E, maybe that's what they needed. Mix in a bit more aggression. Let's try it E again tashmë here. Flatro me një tjetër push Bad News Eagles. E shojmë Flatro jon. Nuk ka mo një respekt ndaj kundërshtarëve Grayhound. Sinopsi vjen me një info. Është kundërshtari Siko ai cili po qëndron në pozitën e Wallet. Eliminim nga Sinqa, por vjen me një trade i shpejt nga Alistair. Gjithçka barabar shikues të ndruar. 3 kundër 3. Alistair në pritje për Senerin poshtu. E shojmë. Ju Molotovi hedhur në sandbags position. Seneri që do të vazhdoj të bëj pik. Alistair, por shëndetet nga Qaza. Është për drop edhe C4 në banana. While the remainder of Grayhound have focused towards top mid. Një ndim nga GX Fallen Flashes. It gets smoked off. Blokohet There is more me utility coming double down towards smoke us. apo jo. Smoke as well. A GX i shpejt That'll make it even worse. në këto pika të një pas një shumë Ginci. Trying to swindle. Eliminot edhe Liaz i vetëm backside. Bit of traveling spells here. Kundërshtari jon që ka rrit në një timing të futët prej longut e tashmë në city position backside. Por normalisht GX i vëmendshëm por këtë play të pritur tashmë nga backside. Një tag nga GX. A do të kemi eliminim? E shojmë. Ginci vetëm një jiggle pick dhe në fund i sakt. Ku është tjetër pos Bukuroshi jon. Fantastic to see, but rather you than me being up against it. 100%. Princesha jon GX. Simpatik i bënes. Ja pra dhe njëre momenti i pushit nga Flatro, pastaj ai kill tjetër nga Sinopsi dhe Seneri me një super play.
Sepse pas eliminimit ndaj Alistair e pom që u bo dhe drop C4 Frustration. nga ekipa kundërstare Grayhound. All the opportunities they can find, no matter good or bad. And BNE, they've been grinding in this game of Inferno. Default play përsëri nga Grayhound. Now. Por që në mënyrë shumë të shpejt lëshot edhe banana. Po vinë me një reagim tjetër për në offside tashmë Grayhound. Lëshon edhe Molotova në drejtim të shortit. 2 litarë në mid, 2 të tjerë në AEPS. Një smoke për blokim të EPS-it. GX me një tentim. Është Flatro që nuk po largohet nga Genci. E tashmë Alistair në afërsi të smoke-it, por GX dhe Flatro me nga një miss shot. Është Siko me një double kill. INS në scenerin i vetëm Rigon me AVP. Do të kemi një save prej Rigonit. Çfarë fati këtu për Gencin. E po se si shpotoj aty kundërshtari Alistair. Ishte në moment shumë të mirë GX. Ashtu edhe Flatro i përgatitur që të bëj pik. Në momentin e dur, e kjo nuk u lejua pas ati misshotin nga kundërstari on Siko. Që realizoj një double kill shumë të shpejt. E po e shojmë tashmë edhe pikën e 8. Për ekipën kundërstare Grayhound. Një kill për Rigoni në këtë round. 8-4 then, again, that was an important round for Grayhound to survive and to win with their numbers up, get some more money in the bank. Couple of missed shots from BNE that round. Që e mira e krejt kësaj është nga roundin tjetër do t'jemi të gatshëm për full buy. E shojmë 4 M4-a dhe AVP-a e Gencit përsëri nga i save i Rigon. Rush play nga Bad News Eagles. Nuk kanë të ndalur ekipa jonë. Rigon e Sener. Dysha që po futën në banana tashmë eliminohet Alistair. Ndima e sinopsit erdhe qysh në fillim me një fallen flash. GX kuptohet. Edhe ky pullej nga Grayhound. Baba Carlo në double kill të shpejt. Eliminohet backside e Siko. Lias në trejt për Genci. Flatro i vëmendshëm. INS në sinops. E shojmë 3 minut situata për Bad News Eagles. Papa! What's the money like for Grayhound now? Papa! Nga Flatro! Double kill i shpejt! Prej pozitës së pitit! E më thonë jala edhe atë Molotov në gjysë kundërshtarit. Pika 5. Kemi edhe 2 roundet të mbetura në pjesën e parë. Vetëm një scout nga Siko dhe një AK në duar dhe INS. Loj agresive për në banana nga ana e kundërshtarit. Të vëmendshëm janë Sener e Rigon. Jo. Një loj agresive në këtë round. Një vendim shumë i mirë. Nga djemë tonë. Është në GX. Ka një tag të kundërshtari Siko. Movement speed the main advantage, but again very hard. I vetëm tashmë Seneri në hold të bananas kurse ekipa kundërstare po lëshon me një rush play në langë. E Flatro i vëmendshëm. Double kill nga Flatro. Alistair në GX. Sinopsi në anën tjetër. Balcony position nga ana e tij. Triple kill i Flatros. Dhe pika e 6 për Bad News Eagles. Ngushtohet tashmë rezultati shikues të nderuar e shohim. Na duhet edhe ky round tjetër. E pastaj në T-side mbetet të shihet. Ja do tjetë Devil Walk. Me vendimet më të mira. Strategjit më të mira. Nga i kundërshtarëve Grayhound. Fluturon Genci. Ram boost për ta. Nuk gjenja info që eksport në fond një eliminim të Sikos. Far play shpejt nga Genci. E shojmë 5-4 situata. Sinopsit që do të bëj pik. Po në info për Alistair, por tërhiqje prapa e sinopsit.
Never let your guard down. Gjithçka They're so active on their CT side, always looking në for kontrollën e bënes nga Synopse GX. finding the gaps. Things will slow down immediately then as 4 remain for Grayhound. Second mid vazhdon të jetë Ollie backside, towards ka top dhe of the lineup bombën might me be a clue vete. for them. Bashkëtari i How tij much Liaz space they may be vazhdon afforded. në hol nga Perhaps they can show some presence pozita there e and Ipsit. make a decision later on. But again, we see a big focus from BNE with 4 players together. Alistair ka një smoke dhe 2 flesha me Big on vete Toki, dhe wondering about çka po ndodh këtu Amerikan? Again, he can't take any Tentoj me një push, por ndëshkohet Rigoni. In a 5-on-4, handing back that man. Ndëshkohet situation Rigon. to even things up. Alistair looking for some information over towards Banana. Going to throw a little bit of utility, which will keep the rotations honest. And Opsy starting to Liaz dhe backside. As më shumë afër pallasit. I don't fancy your chances E necessarily. GX. Nuk e ka vëmendjen aty apo jo. Do të kemi një flash. Është një fake flash. INS I vetëm një fake nga INS. Synopsi në trade për Senerin. GX aty. E vështirë ishte kjo për Gensin. Çfarë play prej ekipës kundërshtare Grayhound, shikues të nderuar. E pam se si ndahet ekipa kundërshtare 2 nga 2. Look at this wrap through carpets from Liaz though. He's going to have a cheeky little position. They'll have the sound cues. Një me 2 situata përsiqen. A do të kemi një clutch. Liaz 9 rounds at halftime for Grayhound. A great response after being missing. eliminon Synopsin, Harry Potteri joni dashur. Përfundon pra pjesa e parë, shikues të nderuar. Do të rikthehemi shumë shpejt brenda 2 minutave në pjesën e dytë. So blinding, it's on the ceiling and the walls. Where is my name? 'Cause I can't find it. Those early memory lane walls. Ooh, but I know it's the price that you pay. Ooh, for living it up on Saturday. I can't win, I'm giving in. Feel something coming over me, holding me till the morning, and it keeps me dancing
then, Grayhound fighting on Inferno, currently in the lead as we move to the second pistol of the second map. Again, the game really started on this one. Question is, will it go all the way to a third and deciding one? Picking up the pistol would certainly be good. Let's see if they can take momentum into the beginning. Ti saj tashmë Bad News Eagles. 4 gloka vaj P250 për Rigonin. E shojmë triple setup në B-side nga Grayhound, dual beretas, first box position Siko. Backside shumë ofër ti për blokim me atë smoker. Seneri hapë lojën paka shumë për ekipën ton. Po e shojmë një moment jo të mirë. Nuk kam fare info nga i kundërshtarit Alistair, dysha sinopse Sener. Tashmë sinopsi që ndodhet shumë afër Alistair. Eliminohet Sinqia nga kundërshtari. E po rikthehet prapa Bad News Eagles, një vendim shumë I menshur kë. Alistair Rigon në tjetën Holta Bananas, vetëm një eliminim në backside. 3 me 3 ky aksion. Shadow position nga Flatros, far play Flatros. Flatrojon kërkon një eliminim, vetëm një dink në kokën e INS. Paktën kemi një damage të madh prej Flatros. GX dhe Sener 2 kundër 2. INS që po afrohet në pozitën e longut. Eliminohet Seneri. GX me një tentim. E shohim Gence, shumë bukur në eliminim të Sikos Gence. INS me fake diffuse. GX në vetëm 2 HP aty dhe nuk ka mundësi më shumë. Kemi edhe kohën e sakt për diffuse të bombës, është INS në fitim të clashit. Just in time. Massive clutch for Grayhound. That XVX getting so scary. Such Fitohet ky clash nga INS. Losing Liaz right off the bat in towards dig side, playing E that pa 4v5. besueshme. Në vetëm 20 HP INS. 10 me 6 humbët pistol round. Me njerë vazhdoj me full buy. 2 Galila, 2 EK janë një scout për sinopsin. Rigon me loj të shpejt në drejtim të top midit. Vazhdon Rigon të afrohet në këtë pozit. Alistair në short. E shojmë, Rigon. Vetëm një info Alistair. Backside me një tentim, në low HP aty. Nuk ka se si të shpotoj kundërshtari backside. Alistair në eliminim të Rigonit. Liaz në anën tjetër, GX me këtë trade, por janë në low HP, dysha jonë sinopse GX. Bomb hasn't been spotted recently. Synopsis on 25 HP and a scout. That's going to be very awkward indeed, especially with the likes of Liaz waiting for him. Liaz në hold të pitit, eliminot sinopse nga Liaz. But what a great angle he's got. Bomb's been lost now. GX might be in trouble as well. Net is closing. GX me një tentim ndaj kundërshtarit Liaz. E tashmë që përfundon edhe këra. 11 me 6 shikues të ndëruar. And look at the moves. Liaz, a bit of a KZ champion, setting a couple of records, almost hits the hops to be able to hit the E button on that AK. Endes po muj me ukfil nga I-Clash me USB. Good enough movement in CSGO to actually pick up a gun in that situation. He almost does it. Që s'ka në duar tona, por këto I ka dhe CSGO-ja. Bad News Eagles. Shpresojmë për një rikthim. I'm going to invest in the Eagles here, try to keep the economy honest, and even Synopsy down to 1k. Nga ana e bënes. As well as Regon. Synopsy tashmë me një one tap. Eliminon kundërshtari Alistair. Backside. Në afërsi të midit. Largohet kundërshtari. Vjen edhe ndihma e lojtarit të shortit është Liaz. Por që po ndëgjohen tashmë edhe komentatorët Bad News Eagles nga një shkepje të headshotave. Mbledhet ekipa jo në short. Liaz në kolcera position. Eliminot edhe ky pashtu. INS me vetëm një trade. 3 me 2 situata. A du të kemi një rikthim apo jo? Presim edhe ndihmën e Sikos nga INS. Një MP9 dhe një Galil në këtë play.
Apo në këtë round që po zhvillo tashmë. Try and find some more kills at the very least, but 2 versus 3. GX me një tentim. Nuk arrin të gjeni headshot. INS për te smokut. Eliminon Getsin. Flatro me një M4 pik. Eliminon të dhe Flatro. Siko në eliminim të Flatros. Nuk kanë info për Sinqen. Kërkohet Sinopsi nga Siko. Sinopsi aty një tentim në INS. Sinopsi nuk ka kove. Humbët roundin nga Bad News Eagles. Humbët roundin nga Bad News Eagles. Definitivisht ajo shpreja jon Allah ki për djemt. Oh, nerves of steel there for Siko in a heart-stopping Allah ki për djemt asgjë më shumë full buy të gatshëm por një tjetër luftë të madhe Bad News Eagles. Vazhdojmë edhe me AVP në Getsit. Eagles in the bomb plan have done so much damage to Grayhound's economy. They're on the verge of reset here. That could be B&E getting it back into this game. They're contesting here over towards Banana, Molly towards main. One player in apps, B&E just slowly working the map. Triple setup. Trading out Pozitën e shortin nga Grayhound, e tashmë dhe vjen kontrolla e Bananas. Kemi 4 lojtarë të ekipës sonë, por që po vjen një damage i madh në drejtim të tyre. INS tashmë në eliminim të Rigonit. Another nade. Tjetër nade nga Siko. E shojmë Flatro në afërsi të shortit, apo bojlerit më falni. A ka me pas info se nere për kundërshtarin Siko. Eliminohet Qaza nga kjo lojtar. E shojmë Flatro me një tentim tek kundërshtari backside por Leazi vëmenshëm. 4-2 kjo situatë. Ende gjallë lojtari i bës Siko. Sinopsi, një tentim nga ana e tij. Vazhdon Sinqa jon. Eliminohet edhe ky pashtu. Ambeti vetëm GX. Leaz në pozitën e Meksikës tashmo me këtë push prej second midit, pika 13 nga ekipa kundërshtare Grayhound. Past the test with flying colours, and Siko and Inns having a phenomenal game right now. They've won multiple XVXs, converting the 2-on-2, converting the 2-on-3. Na duhet pra një tactical pause tjetër, është e treta rrodhasi nga Devil Walk. They do not want to go out of DreamHack Melbourne here. Por nuk kemi si më herët në infernon ton të dashur. Kemi pas një tjetër BNE, nuk e di se çka po ndodh. Por mos ta harrojmë. E pat edhe jo. They do have enough cash to be able to buy. I think one player had 7k, so an AWP is definitely an option. And if they do invest here, they might have to go a little lighter on the utility or go down to villas, because multiple players had 4.3 or 4.5k. Dojmë me roundin tjetër. Është një rezultat i thellë. Asë një round i fituar ende në T-side nga ekipa jonë. GX, Rigon Sener në second mid. Banana është Sinopsi. Going to immediately try to start trading utility over towards bracket side early on. As Sinopsi works Banana. Strategji e Devilit tashma. Sot kontrolla e midit nga ekipa. Siko me change position. Vazhdon të bëhet hajt aty Siko e në fund eliminohet nga Seneri në mënyrë shumë të mirë. Hapim lojën për në lën këtu ekipa jonë të reshje prapa tashmë edhe e INS-it. Në City position vazhdon tjetë kundërshtari Rigoni vëmenshëm. Eliminohet kundërshtari INS. Alistair në Sinopsin, backside në Flatron. Gjithçka e barabart. Ata të vazhdojmë për në both side apo jo mbetet të shihet. Janë duke bërë hold aty GX e Sener. Vetëm hold ekipa jonë. Një flash nga Alistair. E ka kuptuar këtë play tashmë kundërshtari jonë Alistair. 30 seconds, Regon's been so patient, has a look towards the other side of A, sees nothing, and the Aspen starts to activate now. Arrita front në pozitën e Citis, një tentim nga ana e Qasës. Alistair Matnejt, eliminon Rigonin. Seneri me një trejt, Seneri me një tentim tjetër por se. Grayhound cannot be stopped on Inferno. Eliminohet tashmë dhe Qaza, pika 14 nga Grayhound.
converted with ease there from Grayhound. Insanity. Both Ins and Sicko putting most of the work together up until that point, and then the rest of the boys step up together. Vetëm 2 raunde larg. There is no weak links on this CT side for Grayhound. Grayhound drejt fitores në Inferno. For Bad News Eagles and Hold baj nga Bad News Eagles. missed that economic reset window. Nëse arrime këtë map, do t'jemi në Ancient. Ashtu, një map shumë i mirë prej kundërshtarëve. Rush play për në AEPS. Ishte scenario në entry. E gjem vdekje nga kundërtari Alistair. Dhe Leaz të bëj hold në short, por Sinopsi nuk e ngut fare kundërtarin. E në fond e gjen eliminimin ndaj Alistair. Leaz vjen me këtë info. I hup topi Leazit. Aty është Dostiot në mid. Mos u tot. Flatro Sinops në LOSP. Eliminot të rikon tashmë. Kanë gec në pit ekipa jon. INS në flatron. 4-2 situata. INS që nuk ka të ndalur. 15-6. Me point. Pika më falni e barazimit nga Grayhound. Vetëm një pik lartë tashmë. You can see GXX getting ready to take that duel onto Ins, but with the flash from Vexite. Australia në mapën Inferno. Nuk kemi ndonjë AVP buy prej GX. Do të vazhdoj me 5 EKA. Last chance saloon for Bad News Eagles on Inferno. They need 9 rounds. Për një rikthim apo jo, Alistair me një tentim. An tjetër double push nga Vexite dhe INS-in. Pse aty me kundërpërgjigje. Një play shumë i mirë nga Sisja. Vazhdon Siko të rishet prapa. Sinopsi në mënyrë të shpejt kontrollon bananën tashmë në side. Sinopsi kërkon edhe triple killin. Ndalën nga Siko. Siko në double kill. Gjeks në trade për ta. 3-2 situata. E shojmë Alistair në pozitën e ruisit e në City që gjindet Leaz. Eliminim ndaj Gencit. 2-2. Kanë gjesë në first box aty senere. Alistair i vëmenshëm edhe për qazën. Vonohet pak sa flatro. Full diffuse nga Leaz. E që tashmë përfundon që s'ka shikos të ndruar GG. 16-6. Rikthej në Inferno ekipa e Ali Musteqës dhe Harry Potterit në fund atje. Do të kemi një pauzë, pra si që pa më dhe më herët 10 minuta, apo ndoshta edhe më herët. E do t'jemi live në mapën e tretë Ancient Decider Map, por që mos të harrojmë, është njëna prej mapave më të mira nga ekipa kundërshtare Grayhound. Shpresojmë që të rikthehet edhe BNA, sepse definitivisht këtë turner na duhet shikues të ndëruar. Ju falenderit edhe një herë gjithë dhe rrini me ne, mos u largoni. Absolute composure and exactly what Grayhound didn't show in the first map. They stayed calm. The aggression was still utterly relentless throughout the entire game, but this time the defaults were clean, they're on the same page, and I am just stunned by how calm they looked, given how that first map went earlier on. The reset there, I mean, maybe a coach not, maybe all the calm, cool, collected nature they have is on these 5 that are here in the server. It certainly helps when you get off to a hot start. It certainly helps when you contain some of those early rounds as well. And I mean, it certainly helps when one guy was popping off. I'm talking about Sicko, man. That dude was unreal. Yeah, especially on T side, he was very self-sufficient. He was really able to cause a lot of problems over towards Beanie. They didn't have a good read on him. He's able to play kind of these lurking positions, which makes things very uncomfortable, but at the same time can change his tempo, can get a little bit quicker. I think he had a really solid performance, all things considered. Mos harroni pra me bo follow edhe faqet tona zyrtare në Facebook. Okay, pra njerës veç dashëm ju thonë që follow me në Twitch. One enemy remaining. Këtu pra jena me One enemy remaining. Jarrod Edge
300 non suba këto unë pijav qoj tashte krejt komplet Twitchin tem bëni follow in my Twitch drila këto one drila here one faleminderit kejt ju që e bëni subscribe ose follow ju dua kejtve sheni luajn edhe veç kënaqni. All game long, right? They're bringing the energy, they're bringing the fight. They've certainly woken up into this, and now we come to our decider. We come to Ancient. This is where it ends one way or another. Here, as we enter our third map, how are you fellows feeling about the confidence check here? I mean, for me personally, when I came in towards this one, I said if Grayhound are going to win this, they have to do it in 3. We always knew Mirage was going to be, it was going to be one-sided. We didn't expect as much of a blowout, but we knew it was going to be not the greatest map for them coming in. We said it, they're going to do an Ancient. And for me, in my eyes, statistically, it actually looks like a pretty good map for them. I think on paper, there's a world in which they can carry on the confidence from Inferno heading in towards the likes of Ancient, actually potentially even take it 2-1. Yeah, I think Greyhound are much more of a known quantity on this map, 7-map win streak, albeit most of those domestic or at least Asian competition with the RMR. I'm not really sure what to expect from B&E. I haven't seen them play it a lot this year. Last year, it was always a middle ground map. It does suit them on the T side, but I think on the TD side, it's not, especially with mid changes, it's not super well suited to their play style. I don't think you can be relentlessly aggressive on this map. It's a bit like Inferno here to be a bit more calm and calculated. So, Devilwalk can win in this series. Devilwalk is the man that can talk to them between these maps and say, let's readjust this TD side. T side, fine, keep getting aggressive, keep getting up in the face, but CT, more thoughtful, more process, and not so much like they did on Inferno. Oof. Well, I don't know where I'm at in terms of the confidence rating, but let's talk through what might happen here. We've talked about the aggression, we've talked about Devilwalk potentially being a difference maker here for the team, but if you're looking at this from the Bad News Eagles, right, your signature style just got completely stymied on Inferno. How do you change things up? I mean, for me personally, I'm looking at the likes of Synopsy, right? I think he does need to calm these guys down at times, especially on that CT side.
you spoke about the relentless aggression. I think for 9 times out of 10, it just plays into B&E, right? They love it. You know, balls to the wall, guns out, fight fire with fire, right? They're always trying to take fights as early as they possibly can. It's not always their greatest, though. We do need a little bit of anchoring coming through. Looking towards Rigon, right? Can he anchor on towards the side? Can he slow things down a little bit? Can he allow a little bit more space for potentially the likes of a Juan Flatro to at least dispose in some way? I think Rigon is the player that individually is going to decide a lot of this game. He plays mid on both sides, and it tends to, at least now with the modern changes, it's such an important position to play in and out of and make good decisions. So, yeah, Rigon's got to be on point. I hope that prep is good, and if he predicts it well, then he can be a massive boom for this team. Looking at the other side, right? Looking at the Hounds. We've checked in with the crowd. We've checked in with the mums. But who's it going to be in the server? Who's going to change things up? Do you want to take this one first? I mean, for me personally, I would throw out Alistair. I think he bounces well off the crowd. And potentially, of course, with his mum there. That always does help. But Alistair, for me, if he can really find a bit of form, it could be a key factor into some things going well. If he can make GXX feel under pressure, I think mid's going to be really good for them to control. But it's easier said than done. Potentially Vexai, I need a little bit more out of him. Vexai, definitely. On the T side, he defaults towards B. It's a spot where he's going to come under fire. There's going to be definitely going to be a lot of aggression on that B side coming out from being in this game. So I think Vexai, both in terms of the entries and being stable and holding off the aggression, he's got to be perfect. Oh, we'll look to Vexite, we'll look to the young guns, we'll look to all of them to potentially bring it through. Can the Hounds secure a spot in their hometown final here at ESL Challenger Melbourne, or will the Eagles snatch the opportunity away from them? We'll find out. One more map when we come back from this break. Wear your passion. Share your passion. Wherever, whenever. Gaming is a lifestyle. Get your merch at shop.eslgaming.com.
keep your picture in my room, 'cause it gets me in the mood. You still live rent free in my head. You got me so confused. My mind is full of you. Still want you in my room. Don't wanna get rid of you. On my mind when I am up too late. You got me so confused. My head is full of you. You keep slipping away. I learned the hard way. But something's gotta stay. Don't let it go to waste. Do you remember all of the long nights warm in my bed? Nightfall to sunrise, that's what you said. You held me so tight each time again. I keep your picture in my room. Don't wanna get rid of you. On my mind when I am up too late. You got me so confused. My head is full of you. Don't win silly games. Don't leave me hanging on. Keep me hanging. Said it once, I'll say it again. Your love is what I want. Do you remember all of the long nights warm in my bed? Nightfall to sunrise, that's what you said. And you held me so tight each time again. In my room I'll keep you safe. Don't stay away alone, pulling back and forth. Still got me paralyzed. Got what you came for. One thing that I've kept. I'll keep your picture in my room, 'cause it gets me in the mood. You still live rent free in my head. You got me so confused. My mind is full of you. Still want you in my room. Don't wanna get rid of you. On my mind when I am up too late. You got me so confused. My head is full of you. I keep your picture in my room, 'cause it gets me in the mood. You still live rent free in my head. You got me so confused. My mind is full of you. Still want you in my room. One more map for a place in the grand finals. Grayhound exacting revenge on Bad News Eagles after a lightning fast game of Mirage. Through Inferno onto Ancient then to decide who takes the first place in the grand finals here. Absolutely. Keen to see if B&E can turn things around. The momentum firmly with Grayhound at this point, but B&E dangerous as ever. Rikthehemi në Ancient. Make some noise sot dush. For Bad News Eagles on this T-side. Se Boneja sot e pe kryn. E po nisën për finale. But will they send in the personnel as well? They've taken a Eliminot INS. Hapat të për në pësajt. Rikon masi gjithmonë. I sakt. Me këtë P250. Ali Mustesja në pozitën e pustit këtu lëshot. Sener për qafe Alin. Ka pali për qafe mos malshoni. Sinopsi 1-0 Bad News Eagles. A do të rikthehemi apo jo shikus të ndëruar? Starting fast with that momentum. Straight up on into B. Want to see a competitive game here. We've had two kind of blowouts. Nuk ju kam të ofër me najfar stadiumi. Po e di që mrena zemrës. Jeni tu për tit. E tu lut për fitoren e Bones. Vazhdojmë raundin e dytë, Rikon për sëri. Dhe kësajt në close range të midit e Harry Potteri në rritje të dioptris. Pra stili full Qorçki eliminon Seneren.
BNE will slow things E down. shojmë, është një full buy. Shikues të ndëruar pra nga ekipa kundërshtare Grayhound. Repositioning around towards this B ramp, link up with Me Synopsy, vetëm and një then lojtar në there's a B-side contact e play. INS që po Straight up shëndron on brenda there, në it's only Sicko to receive. cave. E shojmë Synopsy, nuk ka fare info për INS Synopsy, rrezik e madh. Leas përsëri. Një one tap nga ana e tij. Eliminota dhe Flatra. E shojmë Jax në trade për Flatron. Kemi 3 lojtarë në pozitën e Cities, 2 në shortën, 1 në long. Është Rigon dhe Jax. Nga do të mbahet ekipa jon. Një late play nga Vexite që po vjen prapa atjeve. Ende në pritje ekipa kundërshtare Grayhound. E shojmë Rigon, eliminohet nga Alistair. Jax e pa besueshme kjo, por rikthehet aty ekipa australiane me roundin e dytë. Force by converted, immediately shifting the momentum back in the favor of Grayhound. Absolute Ishte pra lojtari INS i cili na solli të lashën sepse pam që nga fillimi i roundit ishte në atë pozicion e lojtari Liaz që ja tërhoqi edhe vëmendjen Synopsit nga pozita e longut dhe nuk e lejoi fokusoj më shumë në kontrollim të sajtit. With this scenario, Bad News Eagles, Grayhound are looking sharp. They've got a lot of bite. Let's go. Look at the pop off there. They want this bad. Imagine Grayhound. Vazhdojmë raundin e tretë. The atmosphere would be Full buy përsëri nga Bad News Eagles. And BNE will make an investment. Vetëm Synopsi në afërsi të midit. Natro me ekip. Pra 4 lojtar kemi në pozitën e bananas. INS, loj agresive nga ky lojtar. Kërkon gjej një eliminim. Është Liaz. Përsëri në hapje të roundit për ekipën e tij Grayhound. E shohim Liaz nuk ka të ndalur. Nasty on the Deagle, nasty on the AK as well. Atro shumë afër tashmë me Senerin në pozitën e Kevit. Po e shohim INS që ka arrit të bëj pik. Eliminon Flatrën në anë tjetër, Rigon në Liaz. Kemi një trade nga Seneri. Eliminon tashmë dhe Qaza nga INS. E po vazhdon loja për full ekzekutim në offside nga tyshe unë Rigon Jax. 2 AK-a në duart e tyre. Alistair në hold prej big boxit. Kuptohet tashmë dhe vendodhja ati nga Rigon. Është një fake plan prej Gencit. Vexite në eliminim për Jax. Rigon në trade për Alistair. 1 kundër 3, Rigon. Është në rrezik të madh tashmë Rigoni. 20-second mark now. Closing the net are Grayhound. As time passes, he knows it gets tougher and tougher. 10 sekonda, vjen edhe ai push i kundërshtarit Siko. Një tentim për plant nga Rigoni. Rigon me vetëm një eliminim. Mundohet të largohet. E tashmë ka edhe një kill pas kohës nga INS. Kjo do t'ja dopsoj edhe ekonomin pikërisht të Rigonit. All of them earned with the kills to his name, doing damage to Greyhound's economy. But outside of that, with no bomb plant for B&E, they are going to have to save. And Rigon even buying a deagle, he's accepted his fate that it's Përsëri Rigon në full buy, sepse nuk ka dhe zgjidhje tjetër Rigon. Janë dy shalljaze Vexite pra që do e bojnë hold edhe midin. Në anë tjetër Alistair. A player e Siko INS në B-side. E shohim Vexite me një jump tashmë kërkon një info drejt lojtarëve ton. Rigon një tentim nga ana e tij por që eliminohet në mënyrë të shpejtë nga Vexite. INS me një pik në cave. I shpejt nga Genci. E shohim Siko në pozitën e longet aty. Kundërshtari jon Siko e Vexite që nuk ndalet me një spray të AK-t. Siko me një pik tjetër. Eliminohet tashmë dhe Flatro dhe 3-1 rezultati për Grayhound. Përfundon ky raundi 4, jemi në raundin e 5. A do të kemi një full buy. Shohim se çka ka vendos Synopsi së bashku me Djemt.
very well right now. One BNE fan in the crowd. Po pra, kam vendosur që të shkojnë për në full buy, është bërë drop edhe një EK nga Snopsi në Rigonin. Si gjithmonë ai gjelle. Now the real danger begins for Greyhounds. Mbështetjet madhe të lojtarëve. Dhe tashmë Rigon që provon dhe e gjen atë eliminim në Leaz Rigon. Ato kemi një trejtë e Flatros këtu. Latrojon kërkon edhe Sikon. Latro me një tentim eliminohet po ashtu edhe Snopsi nga backside. 3-2 kjo situatë për kundërshtarët Grayhound. Kemi një gap pak a shumë për Senerin, por që tashmë tërheqje prapa e kundërshtarit backside ka arritë të futet në cave. Vazhdon dysha jon Jax e Sener. Lojën e tyre tashmë të drejtuar për në mid. Në hold për cave janë Genci dhe Sener. Continue to push the issue over towards Cheetah into cave. Siko staying active in the meanwhile. Goes and takes that ramp control. That's a huge position in this 22. Dhe tashmë me këtë push është Siko. Lëshohet pësajt nga kundërshtari jon backside. Smoke në longa Seneri, smoke tjetër për short në Gencin këtu. Një flash tjetër, por që nuk ka fare info për kundërshtarin Siko. E shojmë, ato tjetë i vëmen shumë Seneri. Seneri aty, eliminimi bukur. Gjithçka e barabar, 2 kundër 2, kuptohet edhe vendodhe e backside. Shojmë, Sener Gjex. Tërheqje prapa, vendim shumë i menqër i Gencit. Ka full kontrolën e bimenit, e kjo do tjetë një info e pastër për Senerin që kundërshtarët po lëshohen pra që të dy në short dhe në long. Blokohet cave për Gencin, backside. Fake diffuse gone ati. Sener që do të tentoj, eliminohen nga Alistair. Gjex aty, Gjex! Rapapapapa! Princesha! Për sëri o fire! 3-2, rikëthemi! E shojmë edhe njëra fillimin e roundit, pra ishte Rigona e cili e qeti atë. E 3 kill pastaj tentimi Flatros, por që nuk ja doli dot deri në fund, por është banda jon Bukuroshi. Simpatik i Gjex, definitivisht on fucking fire në 1900 loss bonus. Turneon e Melbourne. E tashmë një tjetër strategji e ekzekutim. Leaz. E lëshon fare sajtin, por kemi një eliminim të shpejt nga Leaz. Backside me një tentim i vëmen shumë Seneri. E shojmë Alistair me këtë off-angle prej temple position. A do tjetë bëneja në qendje të bëj hold deri në fund për offside apo jo. Shojmë Gjex shumë bukur në Sikon. Vazhdon Gjex në hold për temple. Gjex në double kill. Synopsi në Leaz. I vetëm tashmë INS. Vendim nga Sinqja aty, disrespekt e kjo duhet. Kjo duhet tashmë shikus të ndëruar, beshojmë edhe Rigonin, hini deri në goj Australianit. Njeke në stilin kurban, fresh. Përshëndetje të përzemër të Asha Blerim. E dim që jetë të flejt, po shihem të hanën kismet me 10 kile mish fresh. 3-3 rikëthejt për nëja, parazohet që s'ka, tash për do t'jenë ekonomi të dobët, pra full iko. E papa Sinqe i vetëm në info, ndalit Synopsi. Gjex aty, eliminimi bukur në Sikon. Gjex, tentim tjetër, është Seneri që haplojen. Rigon tash me i fomenshëm për këtë pozitë Alistair. Rigon, double kill i shfullës, 4-3. Del në e përsi ekipa jon Bad News Eagles. Mos të harrojmë, kemi qenë edhe ne po ashtu një ekip që mapa Ancient ka qenë në statistik gjithmonë në plus. Sa i përket mapës Ancient, shpresojmë që ai momentum që ka pasën të kalumën bëneja, sa i përket kësaj mape, të vazhdoj
Sonte sidomos na rikthehet fuqia e tjemve e të vazhdojnë për në finale. Tentim i GX me një boost. Ka një shoot në drejtim të kundërshtarit në pozitën e shortit. Apollogit është 3 Gonqa. Nuk ka të ndalër tashme. INS në trejt për Senerin. 4-4 situata. GX që ka rrit futët në deep long position. Ali Musteqa me një tentim. Është Veksaj që përna sjell të lashe. Tashme një situatë jo e mirë shikues të ndëruar. 4-2. Full blind për Gensin. Veksaj, triple kill nga ana e 18 vjeçarit. Talenti i Grayhound. Shojmë Veksajt me një pik. Vazhdon Sinopsi. Tentim tjetër por që dalin nga Liaz dhe përsëri parazim. Do kemi një derbi të madh. Little bit of an oversight, little bit of a mistake for B&E. Do tjetë një super loj sonte. Shojmë në njerë momentin. Ishte Regan në hapje të bësajtit, por crispy entry from Regan. Veksajt Without the bomb, they can't set themselves up comfortably in towards that në post-play stilin position that they were looking for. premio me Gjocin. They kind of flail Full around and W fall apart. Vexite takes nga full pozita e advantage with shortit. the 3K. Arrin në mënyrë shumë të shpejt të zgjej eliminimet e Rigonit dhe Flatrës. Tashmër Sinopsi me një tjetër pozicion. Ka rrit futët në cave. One way për Veksajt, për sëri eliminim në Rigonin. 5-4 situata në favor të Grayhound. E shojmë Sinopsi. Ka rrit që të dali jashta pozitës së cave-it. Tentim nga ana e ti të gjej një one tap kill. Full info për sinqën është Veksajt. Ai cili applying their trade for the moment. Ian's getting tickled in the toes. Don't bëj jump në red room Veksajt. For the time being, you can see the positions of the A guys, although Alistair is on the rotation to some degree. Shojmë Gensin në hold. Focusing on long A from close to CT. INS në close range tashma. Një super jump i Flatrës. Kemi një info tjetër për kundërshtarin. Por janë rikthyer prapa Grayhound. Kemi 3 lojtar nga ana e tyre që po vazhdojnë tashma me një push prej B-side. Është Seneri që ndëshkon INS. Seneri në double kill. Vazhdon qaza jon që s'ka parapart. 3-3. Siko ende në hold. Tashmë në long position kundërshtari jon Siko. Kërkon një eliminim ndaj Senerit through the smoke. Position lost for Grayhound as the bomb is planted. One flash through and Seneri. GX aty në eliminim të kundërshtarit. Një pik i qet nga Genci, por që ja vlen deri në fund. E shohim 3-2. A do të kemi një rap tjetër të fituar nga BNE apo jo? Latro në P-main, Sener në default. Alia i sakt me këtë wallbang blokot tashmë dhe Genci. Vazhdon me një fake jump GX. Madness happening as Liaz puts a smoke towards the bomb. Defends the ramp, but GXX is here. The defuse is here as well. The knives around. It's like a chicken shop in London as the defuse comes through. Kemi një eliminim nga Alistair. Një retake. Ndodhi pra 3-2. E shojmë momentin. Alistair. Unbelievable end to such an important round. Ins and Vexite having such a fantastic start to this game almost throw that round in the bin. But the Ale plant situation turned na around, hongsh aty aggression kus towards duhet. middle. Dealt with by Vexite. Vexite B&E unable to tashmë trade, locked behind the me utility. tjetër eliminim. What a victory this would be for Grayhound. Again, still far away. Just one round to the good now. Triple kill i Voglushit. Siko në support të midit. Kërkon edhe eliminimin e Rigonit Siko. Gonna play it safe. That allowed Regon to slip away. We've seen so many dirty clutches from BNE throughout this tournament. Still focused on trying to do some more damage. Down to 3. Tjetër damage në Rigonin, i vetëm Rigon, eliminim tjetër. 6-4 kjo rezultat. Grayhound So important. They really didn't have a whole vazhdojnë lot me of cash built up, lojtarën e but tyre force Vexite. surviving in that round. Absolutely massive for them to try and have a rock solid CT side here. Now a chance for B&E to respond though. Their cash is really not the greatest.
Synopsis down to a deagle in Momenti this pra round, and kur they have backside almost no realizoja utility. triple I'm kill. not sure E what they're going pastaj to be able to pik put together. tjetër prej Sikos. Po tenton Trying to ekipa fight jon for që the mid-area. They can't. They just don't have the qej utility to do it. vazhdimisht kontrollën e midit. Synopsis in Por going kjo through po to vjen spawn with zero util, no shumë flashes e to ma help them, shumë but duke Recon u will try to make vështirësu something edhe happen. për Rigonin. Pre-firing where they got shot from before. Nervous territory Alistair for në BNE. hold Running për distraction B-main. maybe in mid because there's a lot of action coming the way of the B-bomb. Double side, kill but nga ana Alistair's got a kundërshtarit. flick Triple for kill BNE. Alistair. He's going nuclear on the B-bomb side. Nothing's Quad going kill. their way. 4 kills for Alistair. Nasty work from Grayhound. Give the people what they want. Stylish frags from Alistair. Instant timeout from BNE. Devil Walk desperately trying to reset the mental. They had a window in this game. The clutch and the reset round that followed was where I thought the T-side was going to start to run away with things, but Grayhound have responded excellently. Now their money is rock solid, and BNE are going to have to go back to the drawing board, take a single eco. Just the pistols to be offered into this round. 2 for the price of 1. Meal deal, hunger buster Momente from pra kur Alistair. Alistair ju kërkoj falje, kena probleme me Very nice tastaturën. indeed. Ja ka nis The hungry boy, you got That to me fol vete, That round came with a free drink for me Alistair. punu vete. Tonat ka pak. Rigon tentim në drejtim Bad news on the Deagles. të redrume që eliminohet tashmë nga Liaz having a great game. Liaz. Plenty of highlight reels from Alistair so far, but Liaz again from the pistol. INS. Second round rather with the Deagle. Me këtë eliminim dhe sinopsit, good, e shojmë focused, scenare flatro, so shumë bukur dangerous. qaza. Por kemi vetëm një Maybe a kill, little too confident Liaz. there, but again, it's Liaz who drops the Nuk ka të ndalur. priorities in that mid position, in control of the bomb. Vexite on the way for help as well. Scenery in 1 flat true. All that remains for BNE in round 12. Scores are too monstrous just yet, but the way Greyhound are winning these Havën aty rounds flatro scenere. feels that way. Tashmë kemi Trying to do what damage they can. një triple pick nga Greyhound. Won't be so much damage. Janë Vexite, in that position. Siko dhe Liaz. Lojtarët e midit tashmë. Feels like BNE as Scenere well. që po vazhdon rrugën për në All B of the side. boys on Mirage across the board were all hitting their Showing shots, nothing Chazen. but headshots and crisp aim, but as we got deeper and deeper into this series, it feels like that's A do të where the arrit paktën që inconsistency të gjejnë started një to bleed save in a little bit. për këtë round scenere. Going for the save, it seems. Është $2,000 rrezikshëm in pra the bank for shojmë this edhe Kevlar. sniperistin See if he Alistair. chooses to Kundërshtarin re-up ton. with a helmet or just focus on Këtë util. pozitën e shortit. Interested to see how BNE changes things up here. I feel like Sa na duhet një they lojë did get më decent shumë me trades fake. over towards B ramp, denying the aggression and actually putting themselves into a post plant. They had success over Shojmë there. pak shumë They edhe had some stilin success over towards e the A bomb lojës side as në well T with some side A këto. executes. Sepse jemi 4 Whereas pik in mid, I minus. feel like they've had no success at all. So maybe Në either fundit change e up the kemi pa approach, që taking that mid position, try to make some small adjustments, or Shumicën go back to what was working for them gjitha before. lojnave Haven't seen him really try and bomb it into the A bomb rëstov site yet. treshave That's where they që ka won that ndodhur në XDX Mapa post plant Nation. after the GXX clutch. T side So I'm kind of wondering whether they might try that again. ka më You shumë know vlerë there's dhe going to be duhet one person there most rounds. si themi It's edhe a ne gamble, though. shipet So maybe it's time to gamble. ja for mjelim bad mirë news mirë Eagles. pikt kësaj mape në T side. Alistair Ooh, Përsëri Alistair says hello me një once eliminim. again, puncturing players around that B bomb site. Shohim sinopsi vetëm në A Sinopsi side. looking to try Por and make a Siko play ai here. cili po vazhdon të bëj hold Slowly clearing the angles, trying to Sinqen identify në drejtim të A mainit where the prej CT single might be. boxit. Palace is not posted up on the A bomb site, then maybe they can find an entry. See the bomb rotating Propati away që po now. vazhdon të afrohet tashmë dhe Rigon. Siko Alistair nuk ka very të patient ndalur. indeed. Double kill edhe në Very alone sceneren here, nobody tashmë. on donuts. Sinopsi Sinopsi running over, nuk now ka he can info raise për the Sikon, alarm. është një Looking trade for nga a second Rigon. one.
But that's the opening that B&E were looking for. Only 2 remain, but we know they can clutch Blokot, it. dënat prej Rigonit, vjen edhe bomba nga GX. Kemi në situatë 4-2 tashmë. GXX making his way through. Rotation coming in as well. A lot of work for B&E to do. That's Backside. all their util gone. Shumë Unless they offer find smoke something it. on the floor. HE towards the bomb planter. Një damage i madhe Now në it's time to drejtim të get to work. Gencit Tags nga through the kundërshtari smoke. on 23 backside. HP for GXX. Vjen ndihma e And now INS, he's i alone. vetëm 1 GX, versus 4. eliminim He needs a tjetër. miracle. Prapa And he prej won't get it. What he will get is Liaz. Liaz once again. Dhe pika e 9 Alistair getting warmed up. nga Didn't do ekipa excellent kundërshtare work Grayhound. over at the RMR was one of Greyhound's more convincing wins qualifying for the major. And it seems like after that slip up on Mirage, they've started to bring that same form into this game. Alistair in particular doing what he does best, mixing up his positioning, mixing up the timing with which he chooses to aggress. Finds that man advantage over towards lane. And again, ndryshon pozitat me bashkëtarët e tij. Nga mban B&E still kind of running this Solo. slow standard default and getting picked apart is just not pozitën e working for them. Kevit me atë AVP. 3-1-1 has just 9 not me been 4 any tashmë fruit rezultati. whatsoever. Vazhdojmë. This time Synopsy going to go and help Është contest middle. Synopsi qëndron në smoke të midit e dyshja backside dhe Liaz. Si gjithmonë Defaulting for B&E. në pikë të midit. Eliminohet Synopsi nga backside. Losing the jewels on the T side. This As is me unlike katër them, and we situata said at the tashmë. beginning of the series, it's a chance for Greyhound. Kundërshtarët Greyhound në fejtë të smoke do të bëhet ky play. Është Siko në double kill tjetër. Backside në Rigonin. Denying B&E all over the map. Double nga këta dy lejtarë GX i vetëm. Questions just have to be asked. E vazhdon rrugën për në B-side prej Kevit Genci. This T side from B&E is not working. You can't INS just keep taking these drive no hold kills and prej not longot. walking Eliminohet up lane, GX. just walking around Dhe the map pika e into 10. 50 angles. Tashmë not për working. Greyhound. Jemi vetëm një round larg. 10-4 for Greyhound. Përfundimi të pjesës së parë. Tactical pause e dytë për Bad News Eagles. Nështë do të kemi fitore të këtij raundi në vazhdim. Not going to be easy. Last round of the half here on the T side, the money is a bit all over the place. They didn't get a bomb plant. So at best, 3.5k for the majority of this T side squad. Në City side. AKs and light armor, Sepse maybe si që some cekëm Galil edhe armor, më but herët, the utility is going to be limited. Ancient kohën e fundit, apo së ekipe që kanë arrit me gjithmonë atë plusin sa i përket pikve në T-side se sa në City. 10-4 then. We move into the last round of the Momente first pra kur half. Siko në Greyhound have been fejtë të a brick smokit wall on Ancient arriti thus far. që gjeja double kill ndaj Everybody's flatrës e firing on Senerit. all cylinders. Everyone's looking sharp. We saw early frustration from B&E. In the second round, losing to the Pistols, Liaz and the Deagle. Nuk kemi si shka me humb, tashmë full buy, por me 3 galile në ekipa jonë dhe 2 keja të flatrës e Gecit. I think this should have maybe come Utilities me vete si gjithmonë Senerit, Synops të gatshëm tashmë për full execute në offside. Është vetëm Liaz. Sikur se erën e kaluar për këtë hold të offside-it. in the past, the flashes will it keep them alive for the time being. He'll hold on to Donut. 3 plays in CT for Greyhound then. Është një And spray I'm sure they'll be flatrës shumë spraying bukur në through this drejtim smoke të from both Cities. sides. Që arrin të gjeja damage të kundërtarit Siko. E tashmë backside, nuk ka fare info për Rigon. Rigon vazhdonte vetëm në hajt Rigoni, nuk pat fare info për atë triple pick nga kundërshtarët Greyhound dhe pika e 11 për ta. That was a brutal retake for them. They stormed the first half 11-4. Only one team can move through to the finals. And it might just be Greyhound. There's more work to do though after this break. Rikthehemi pra shumë shpejt në pjesën e dytë.
di që me thonë mo, po veç inshallah është një super mega comeback. Ose s'po di që me thonë t'i bëjmë për këtë luj. Edhe nëse hupëm, apet nice try, për jam s'kem që me bo. Jem në City Sider qëtash. Edhe të këshyrëm, mos për bo nice. Prej 2-4 për bënë bënë një met 4 për venin alti se për thojnë amatere për kualifiku në majort me luj shumë e dap strategia veç shkotika. Nga në kinga se CSGO-ja i koq të sene herë të kupejme herë nëse s'ki kompjuter të mirë CSGO-ja dhe me thonë i ka kejtë sene dhe me thonë një problem i vëgël me një shkrujnë shemë me dollë në tastatur është problem edhe qaja po shpresojmë për një fiture të këshyrëm lojnë qëtash unë mikrofonin shut për lo e po fulim edhe për fëtë me juve let's go What do you think, Melbourne? Jena gjithë me 11-4 for Grayhound. They have a lead. Let's go. They denied Bad News Eagle from their notorious T side with the AK-47s, and now they need to Rikthehemi pra tashmë në City side. Dy lojtarë në mid nga Grayhound e tre të tjerë në banana. A do të kemi një play për Donut? Kjo tashmë vetë se po ekzekutohet, por është Rigon me një one tap aty të kundërtari jonë Siko. Kemi një play për në both side. Ndalet ekipa kundërtare se nere me një tentim. Qaza jonë vazhdon me një eliminim në Leaz i vetëm Alistair. është në pozitën e shortit Alistair. Rigon në ndjekja për ta. Vazhdon Rigon shumë bukur. Fitohet për sëri raundi i parë nga Bad News Eagles. Finds a 3K in the pistol. That's going to get a jump start for B&E in the second half. They needed that so desperately. Fitohet raundi i parë. E po se ishin të përgatitur në mënyrë shumë të mirë. Djemt nga pozitat e Donat, e sidomos edhe në hold të bës. Ku e po me dhe sënirin që ishte i pozicionuar në mënyrë e në timing të duhur. Super play pra nga bëneja jonë. Ashtë me njerë me roundin i dytë, half by nga Grayhound. No force buy from Grayhound. They want to get started early. They want to run. Një play për në A-main, është Rigon me vetëm një eliminim. Siko që e hapë lojën për në outside, e shojmë si nopsi. Do të plantë dhe bomba tashmë nga kundërtarët Grayhound, si që ajon në një triple kill të shpejt, është Vexite. Që po e vazhdojnë lojën për në Donat e ndale tashmë dhe kjo nga Flatro. 11-6 rezultati. Grayhound ball almost nothing in that round. Denopsy was having none of that though. Just literally sprinting by himself straight through the A bomb site and deleting T-side players right and left. Shkoa për full buy nga kundërshtarët. Shie tashmë kjo një window smoke. Me njerëshëm prej kundërshtarëve Grayhound e Siko që po tenton futet në mid, apo jo, kemi një loj për në A-main. Kuptohet tashmë vendodhja e Rigonit, nuk ka info për Leaz Rigon. Hapët all-side nga kundërshtarët Grayhound. Rikthejem prapa një loj shumë e qetë nga ona e tyre. Tashmë dhe Vexite në hold të bananas për ndonjë push të djemve. And Leaz has put a lurk smoke in, but as timing jo I mirë për Rigonin. Will start to wonder. They're not over rotating. They're going to head back towards the B bomb site. Grayhound now maybe looking for momentin e pikit where there is no one. In fact, they've gone so far. Inside main Rigon. Abandoned the A bomb site. Se ishin kundërshtarët të fokusuar. The heat map is here in mid.
bashkë në atë pozicion të Rigonit. Afrohen për në donat. Siko, INS, Alistair. Reshje prapa e tyre. Do zhvillohet një B-execute prej kundërshtarëve Grayhound. Është sinopsi në hold të Kevit. How long can they hold these spots for though? They have no Vetëm eyes on what's INS. nothing in red room at all. Po shëndron në atë pozicion Liaz me një super late game. Apo është vetëm një fake. Është vetëm një fake. Vazhdoj me ekzekutimin për në B-side. Flatro jon. Flatro që mban ende gjallë ekipën. Eliminohet Siko nga Flatro. Tentim nga INS. Eliminim tjetër tek Sinopsi. Flatro në double kill. Senere jon. Mundohet atë qaza të gjej një kill. Është vetëm Gjex. Një kundër dy situata tashme. INS dhe Liaz. Ka info për Liaz, Genci dhe 12 me 6 nga kundërshtarët Grayhound. Immediate reset on Bad News Eagles. Grayhound continuing to roll through with the momentum. E vështirë kjo, e vështirë të mbahet. Ka njerë me një lojtar më pak. Ma pa enshët në City Side. Nuk vazhdojmë me ndonjë hold by, është një forcë. Po e shojmë GX tashmë në bajt të AVP-s, Sinops në M4, MP9 nga Flatro dhe 2 pistoleta Rigon Sener. Alistair tenton Flatro që e ndalet të Flatro jo në double kill. Rikthehet tashmë dhe Flatro. GX me një kill tjetër tek INS. Kundër përgjigje shpejt nga Bad News Eagle. Siko dhe Liaz dyshja që po vazhdojnë play-in e tyre në mid. E shojmë Gencin. Mis shot këtu. Shpoton kundërshtari jon Siko. Është don GX. Double kill edhe nga Genci në këtë round. Liaz i vetëm. Vetëm një hold gana e ti, asë gjë më shumë. Kanë Gec në pozitën e donat kundërshtari Liaz. Dyshja GX e Flatro në afërsi të red rumit e në fund. Erik Gonsi gjithmonë me këto one tape-at e ti. Pika 7 për Bad News Eagles. Po shihet që ka ende shpresë, i kusht të ndruar, ka ende shpresë që të vazhdojmë deri në fund e mos të dorëzohemi. Super Flatro. GX me këtë flick shot, po ashtu edhe flicki tjetër në kokën e Sikos. Rigon në eliminim të fundit. Well fucking played Bad News Eagles. Tashmë në Eco round janë Grayhound. No force buyback from Grayhound. Liaz only with the P250 on this Mbledhen në been a dab high. dyert e bës. With Eagle. That's in Siko's hands on this occasion. Plenty of Glocks in tow. Still dangerous though, of course. Tëm në pritje janë Grayhound. E në fund do të lëshon me këto double flashes për në B-side. Është Seneri që blokon B-mainin. Sener. Një spray nga ana e ti, vetëm një eliminim. Rigon në trade për INS. Flatro shumë bukur me këtë pozicion. Kemi një plantim të bombës për sëri nga Grayhound. Pika 8 për Bad News Eagles. Një mundësi tjetër që vazhdojnë me një ekonomi shumë më të mirë Grayhound. Rëshojmë se atët kemi një double levizje prej ekipës sonë. Po mendoj në një double push. Apo do të vazhdoj me loj pasive. Me loj të qetë. E vetëm jemi në hold me Genci në AVP, Dvekja, Flatro Rigon dhe Sinopse Sener. Vazhdojnë me një default play Grayhound. Të lojtar në mid, Liaz në A-main. E tashpo Sinopse me këtë super kill ndaj Sikos. Kemi një plus në anën tonë që po vjen shikos të ndëruar. Tentim nga Seneri. Ishte shumë afër. Për atë kill ndaj kundërshtarit backside Sener. Ambeti vetëm Flatro tashmë në pozitën e Kevit, vjen prapa edhe Sinopsi.
And in this 4-on-4, Grayhound cutting all noise. B&E right now with a deep info line towards middle. That player in donut Nedor allowing them paramidit. to not have to rotate. Alistair, INS, dhe Liaz. Going to anyway. Vetëm në hold ekipa kundërtare. Backside që po kthehet prapa. Do të kemi një off split që do të ndodh tani, shikues të nderuar, nga ekipa kundërtare Grayhound. Molotov në minipit nga INS. Bëhet clear ky pozicion. Alistair që po lëshohet me EVP në media 3 tjetër në main. Në pritje për ta është GX. Temple position, Donut Rigon. 35 sekonda. GX është dhënë ende në mbajtje të kësaj pozite Genci. GX dhe Rigon me nga në eliminim. 4-2 kjo situatë, Vexide. Double kill nga Voglushi. Një push i shpejt në pani hop nga Sinopsi. A do t'jetë Flatro në këtë klaq fitimtar apo jo? Çfarë timing për Flatron. Çfarë timing për Flatron ton. 13 me 8 shikues të ndëruar. Quick multi-frag from Vexite comes out of absolutely nowhere. Ishim 4-2. Edhe kjo ndodhi sonte. Vexite. This double in the mid-round was so impactful. He's got a few multi-frags in this game, I feel like. Ai cili e realizoi a double kill nga ana e A-mainit. On Vertigo earlier on in the tournament was absolutely insanity. Always a bit of a highlight machine. Kemi një plus. Është një full buy përsëri, ekonomi e mirë nga Bad News Eagles. Se la AVP-ja e GX. Tashmë një loj krejtësisht ndryshe nga Grayhound. 3 lojtar në afërsi të midit apo 4 janë në fakt. Është bomba që po e merr me vete Alistair. Split për në A përsëri. Lëshon për në mid tashmë Grayhound. 3 lojtarë jashtë midit. Sinopsi që po vazhdon të mbaj pozitën e Donut. Shumë bukur Sinopsi, vazhdon me një eliminim. Sinqajon, double kill nga Sinopsi. Mbahet ende Bad News Eagles. Liaz dhe Alistair që po lëshojnë molotovat e tyre në drejtim të Temple dhe në offside. Sinopsi me një tjetër eliminim. Triple kill nga Carlo, e shohim. Sinopsi vazhdon ende kërkon një eliminim tjetër. Vexide tenton nga pozita e Donut. Alistair në Rigon. 1 kundër 2 Alistair. Seneri vazhdon bëj pik. 1-1 situata për Gencin. Looking around the boxes. What? I can't believe it! Alistair again! Take notes. Dolan even hopping off the tap when GXX starts running at him to deny that bomb plan in the smoke. Stresum djem po shihet tashmë edhe kjo. Full buy nga Bad News Eagles. Vazhdon në hold të bësajtit Seneri. Double kill shumë i bukur prej Sener. GXX Sinopsi, pika 9. Shpresojmë për një rikthim. Shpresojmë për një rikthim. Lutemi për një rikthim të madh sonte. Kemi pas shumë throw të rundave. Është një shpërqendrim. Nuk e di pse kjo. Tactical pauza e tretë tashmë për Bad News Eagles. They're well aware of the importance
of defending that B rush and starting to get a foothold back into this game. Duan me një B-rush play, pra Grayhound që u ndëshkua në mënyrë të tmerrshme nga Bad News Eagles. Por që po e shohim një lojë tejet të rrezikshme nga ana e tyre, sepse nuk po ndalet ajo loja default dhe loja shumë e qetë pastaj me ato full ekzekutime, edhe pse ishim në mbajtje në hold vazhdimisht. What a time for it, huh? Cable's been stolen by Come on, boys, don't sledge him while he's got the headset off. That's just rude. Unbelievable. You're all meant to be on your best behavior. As ndëgjuset, ja ka nis me na ik edhe ndëgjuset. amazing crowd here in Australia. Është vetëm një stres i madh. Fantastic support for the home team. Vetëm një stres i madh që e ka kap ekipën. 9-14. Kur gjo ma shumë ndodhen edhe këto presin për një rikthim pas këtij raundi të fituar në full bye me ato 5-7 Deagle. Hard to pick them as a favourite, but again, it is the perfect time for them to rise to the occasion. They certainly have so far, but there's still work to be done. Headsets are back on once again, and Grayhound tried to catch Bad News Eagles off guard, but again, the individual skill on these players, it doesn't matter if it's a 5-7 or a rifle, they will deliver. Is the force by 14 me 9. Can they put together with a round like this already? Ty e keja në backside të Leas, përsëri lojë shpejt. Rush B nga kundërshtarët. Gjeks në double kill. Backside nuk ka të ndalur kjo njeri. Rigon Alistair tashma. 2-2 situata, vazhdon backside. Kërkon edhe eliminimin e Gencit. Backside e realizon edhe këtë kill. Frag after frag, his third of the round, leaving Regon in the clutch. The smoke is up, the AKs are out, and match point is around the corner. Një kundër 2 Regon. 50 HP. INS dhe backside në pozitën e shortit. Knows there might be a crossfire, might be a bait setup. Where are these teams hiding? There's the first. Backside with 4. What a hero for Grayhound. Match points for the Aussies. Quad kill nga backside. One of only 2 hero AKs in that round. The impact that this man has had in this map is just not measurable. Flipping through the smoke is just such cheeky play in the XVX. Not only does he open up the round, but he closes it down himself, putting the team on his back and breaking the money of the CT side here. Tack timeout for B&E, the last one that they have available to them. 31 frags for Vexside. So many multi-frag rounds. A diamond for Grayhound. The force buy succeeds. 15-9. 6 match points for a place in the grand finals. Match points pra nga Grayhound. Full buy por me 2 MP9s, një 5-7 dhe 2 M4 Bad News Eagles. Grayhound not interested in the mid control this time. Sending the boys towards the extremities. It's a quick B execute util from them and then a walkout contact backside fly onto the A side. Në drejtim të Regonit. Double kill shumë i mirë nga Regon. Nuk s'ka një damage të madh te kundërshtarit backside. Backside with 25 HP. Money sucked for Grayhound if they lose this one. I vetëm në hold. Until it's done. Bësajtit Qaza. And Rare Atom. Thought that one was going one way. Grayhound have done one better than 14 though. INS që ka rrit futet në pozitën e Cave-it. 1 minute Është flatro. Të shkohet tashmë nga kundërshtari INS. More people lurking though. Mere vjen me një info që të përgatitën djemë për në offside, kurse në fakt në minimap po shihet krejtësisht diçka tjetër. He's got multiple places to look as Tenery starts to pop out, but he's been denied. E ka infon prej publikës pra e pom në momentin kur
Vërtet edhe publika INS rikthehet prapa, por Gjex e gjenja double apo triple kill dhe pika e 10 për Bad News Eagles. What a sharp 3K on the A4. Put any gun in this man's hand this series and he will deliver the AWP, this time the A4. Massive 3K to keep BNE alive, and exactly as you mentioned, Grayhound again, their money's in shambles, and this time don't have enough cash to put a hero AK in Vexite's hands. They're gonna have to take at least a single save, and with no bomb plan. Edhe 5 raunde. A jemi në gjendje me bo një rikthim, apo jo mbetet të shihet, Rigon. Ashma në heaven. Shohët edhe një smoke. Drejtim tek double doors nga Senere. Full eco janë kundërshtarët Grayhound. Ende në pritje Australianët trajletarë në afërsi të midit, dyshën tjetër INS. Grayhound just bleeding out the utility. Vexite. Using this Glock eco to have a bit of a chat. Është Rigon tashmë shumë afër midit, Sinopsi që po qëndron së bashku me të lëshohet në këtë timing midi prej Rigon. Once the big guns come through. Almost just flashes left for BNE. Flashes have been so important though. Flatro me një nade kill. Tashmë vjen edhe me info Flatro për kundërshtarët që lëshohen në drejtim të midit. Rigon është sikon në eliminim të Flatros. Rigon nuk kanë info për kundërshtarin Leaz. Leaz will get something out of it. Bled out all that util, took 2 guns Ika away. e një mbëdhjet. I don't know what more you could really expect out of a round like that. What they needed, to be honest, was a bomb plant. Do you buy into this round? Grayhound they have to. yes. They can buy at 11, buy at 13, force buy at 14. Yeah. They've got to stick it to them on this one. Down to Galil's, and somehow Alistair has fashioned himself a glass cannon. So we'll keep an eye on what he's going to do with that. Ardhojmë tashmë me një full buy prej ekipës kundërshtare. Big win condition for the Bad News Eagles, especially now that some of the rifling core has started to fall a little Janë bit gatshëm për quieter një than full Mirage. execute në all-site. E tashmë kjo kuptohet edhe nga Gjex, po e shohim edhe pozitën e Gencit ndëgjohet me një jump apo jo. Gjex shumë bukur. Arrin eliminimin ndaj Leaz, por e vështirë të rikthehet prapa në Temple Genci. Është kuptuar tashmë edhe vendodhja e Sinopsit që po afrohet dal nga dal në Temple. Pozita në big box nga Alistair. E shohim Flatro në ndihmë për Rigonin e Sinopsin. Një tentim nga Alistair. Rigon e Alistair, Flatro aty i vetëm INS. E shohim INS me një Galil. E Seneri tashmë shumë bukur në trade për ta. 15-12. First pest of many passed. Yeah, that's not ideal. Po vjen edhe taktikal pauza e parë. He's hit the old F2 key. That's really, that's ekipa kundërshtare. Match point. I'm an over-enjoyer. In this situation? Oh, he's okay. Well, this is going to be interesting. Full armor Nova. I like this. We should see this more often. But indeed, this is a little... Ne kemi pasur që Grayhound nuk janë një ekip If they plant a bomb, për lojë tejet agresive. they need to plant a bomb. This Nova is going to get the big entries towards B. I can see it now. You reckon? Që He's got kemi the arrit spawn me for pa it. prej Right Major e forward deri with më the tash në Nova. Melbourne. Yeah? Non-stop janë default playa. Po flasim sa i përket T-sided. Surely not the ramp though. Surely not the ramp. Yeah, it's going to go Që inside. nëse vazhdojnë kështu, besoj BNA ka kuptuar tashmë dhe strategjinë e tyre. E mund të kemi edhe një rikthim shikues të ndëruar. Seneri në eliminim për INS. Gjex në pozitën e shortit me AVP. Siko në mosh.
me dajën apo agjen e Gjocit. Might be time to get a bit concerned now as BNE continue their Pom një There will be no play nga ana e tij. Grayhound in this one. 32-50 Ishte një Siko. shotgun me vete, Siko. Unless they plant the bomb. If they plant the bomb, they've got 2-4 by say Grayhound. 2 attempts to take it in normal time. You got to try and not think about that, but if this comes back to OT, and there's some point in this round where Siko has like a little or one less piece of utility, and unfortunately can't finish off the kill, we're going to think about that Nova bite. 15-13, As it stands though, another full chance for buy Grayhound nga to close this game. Grayhound. Early round, no real presence in middle outside of one set of utility for BNE. Has Alistair got a jump throw by and bound? I'm not quite sure. He flashes over the top of the Siko e cili ka rritë dal në mid, ashtu edhe Liaz. Tashmë në under heaven dyshja e Grayhound. Po presin ndonjë pikë të Sinopsit. Shumë bukur Sinopsi ka një lojë full defansive së bashku me Gincin. Nuk e kanë ndërmend të bëjnë ndonjë pikë. Sinopsi GX. Në tjetër i gone hold për offside. Senere flatro cave position dhe long position në B-side. The pacifist approach to the start of this round for both teams. Tjetër po e shohim edhe Grayhound që kanë arritë në shkip në të gjitha pozitat e mapës Grayhound. Molotov to follow. They be baited into this red room situation. Have read this so well. Leaz që do tentoj për një play në red room së bashku me Sikon. Kemi pra 2 lojtar të Grayhound. E kjo do t'jetë një B-split shikus të ndëruar. Në minimap kemi 3 lojtar në afërsi të Bananas. E shohim, eliminot Sinqja nga Leaz e shumë bukur GX e gjenë këtë trade, por nuk ka fare info për Sikon. Nuk ka fare info për Sikon Genci. Vazhdon ekzekutimi full në B-side e shumë bukur aty Senere me një spray. Vazhdon GX. GX aty, Sikon në rigon. GX! Double kill I gets it! Alistair në smoke, nuk ka Genci info. Eliminot Alia. Siko. Sener në B-side. Atro ty dhe pike 4-10. That's exactly what I was thinking. Siko, after that red room, is actually one of the key players in that round. Don't know if anything would have been different though, especially with that 1v2. Ju kërkojmë edhe folje për këtë gjendje të komentimit. Po e pata edhe vetë se çka ndodhi deri më tash. As it stands though, që nëse arrim këtë fitore, nuk po guxoj. As Mukzu. That's going to be more players on Galils. That's going to be more players skipping a couple of key pieces of utility. Going to kind of pigeonhole how you can play this round a little bit. You can't play that slow, drawn-out default. Mahol sonte dikujna një noshe edhe me dal me festu nora 4 mëngjes. Përshëndetje speciale edhe për Kojshit. GXX man in this series has been phenomenal for Bad News. E kanë marrë vesh tashmë edhe këta për bënin, kështu që presim deri në fund se çka po vjen. In this last round of regulation, the Mac 10 will be out. Alistair. As they'll take presence in mid. Vazhdon. Familiar setup from BNE. Ky lojtar në drejtim të red roomit. Alistair will have to be careful. Hold të smoke-it. What's he up to here? Alistair. Trigger discipline from Alistair. Në info për Rigonin tashmë. Eliminon Alistair Rigonin. He came from Donut and that's where Alistair will go. Sinopsi këtu shumë bukur e gjen këtë trade. Vazhdojnë me një fast play për në offside ekipa kundërshtare. Por që rikthehen prapa tashmë 3 nga Grayhound. INS në pozitën e Heaven që vazhdon bëj hold cave roomin. Found them success in the last round playing a very reserved CT setup all the way back across the map. Just saying to Grayhound, you can have whatever map territory you want. We're aware of what's clean and what's dirty. A do të kemi një B-split. We're just going to sit in our little pra kjo tashmë vetë se first move, smoke to Donut, and now Grayhound starting to make some pace in towards ekzekutohet nga ekipa kundërshtare. Flatron në Sikon. E shohim. Backside në hold për Gensin. Eliminot Jax. 3-3 kjo situat. Por në offside tashmë do të jetë ky play. Flatro, një gabim I vogël nga Flatro. 25 sekonda.
Sinopsi që po e bon offside me Senerin. E ka qetë edhe një kill dhe gjithçka rikthehet. Rikthehet figus të ndëruar 15-15. And there's the release from Bad News Eagles. They were up against it that whole game. And they fought. Ato të kemi një pushim të shkurt. Bad News Eagles on their feet. Zoti është I madh, e kemi pa edhe më herët pra. Unë dëgjua publika duke jap info. Por kthehet e rikthehet gjithçka. Ndoshta është herët me fol, nuk ka pauzë, jemi direkt live. Nëse foli diçka pa lidhje, bëma një halal. Se në këtë overtime nuk jemi vetvetja sonte. Ready to go toe for toe. GX me një boost, vazhdon të bëj hold, meni në bus. He will land his shot. Excited Siko. Shumë ofër bimenit. Going to have to make sure that their shoulder peaks and the utility INS on point. They're going to be dropping players in the early to mid round. Vazhdon të futet në cave room, Alistair. Limiting the info of Synopsy. Arrit të dalë. Working their way towards lane and cheat up. Pozitën e midit. There be a flash. The dry peak would be painful. Do të kemi një ekzekutim për në B side. Zhvillohet një lojë nga ana kundërshtarëve për në B. Tërheqje prapa Gencit. Nuk duhet të tërhiqet Genci. Na duhet GX në B side. 45 seconds on the clock and the intentions of Grayhound are Sener dhe Flatro. Lurking towards that cave position though as double push në afërsi të smokit. They are holding. These are Çfarë angle e mbon Seneri këtu lëshohet për në B smoke Leaz, nuk ka fare info për Flatron Leaz. Flatro aty me një tentim është vetëm GX që ka gjet një kill tashmë në kundërshtarin Siko. Ja, do të kemi një retake nga Bad News Eagles. Rikon shumë bukur me një nate kill tjetër. 3-3, gjithçka e barabartë. Sinqia prapa Leaz, dhe shojmë. Advantage Grayhound. Regon and GX Eliminot Synopsy. Regon on the Desert Eagle. A double or GX I vetëm. going to be so hard. 1v2, how do you Kërkon piken e Leaz Genci. Eliminot dhe GX nga ky lojtar, pika e 16 apo pika e parë në overtime nga ekipa kundërshtare Grayhound. Tentimi mirë nga dysha Sener e Flatro, por e pon se si vetëm po presin, vetëm po presin. A little weaker on those retakes. Shumë e çuditshme. Në sekond por I kthehen. Low tempo Timing. from Grayhound works in that round. Low Shpresojmë që style finally ending in an explosion. vazhdojmë sikur se më herët. Jetë kjo rikthimi madh për Bad News Eagles sonte. E pa çazim tani në double kill. Është Senere ai cili e uplojen shumë lehtë për bënen. Sinops në Alistair. Siko dhe Leaz dysha që vazhdojnë bëjnë hold pozitën e midit. GX me një tentim, është një miss shot nga Genci. Vazhdon Siko, do të tentoj ndoshta të kaloj por në pozitën tjetër Donat. Angec në minipet aty Siko, vazhdon tani më në crouch. Kundërshtari jon po futet në red room. Leaz, jiggle peak I mention, çfarë play Flatros. Ka info për kundërshtarin I cili ka dhe me vete bombën Leaz. 52 seconds is a long time. Siko Posting up. This is important me pride. një tentim. That's all the opportunity there, really. Maybe heading towards Donut now. GX me hold to minute, shumë bukur ky play Genci. Është Siko që ka arrit eliminimin e Rigonit. Është I vetëm Oxha jon Siko. Siko që nuk dalet tashmë edhe në killin e Gencit. 16-16. Barazim për sëri. Aggression straight through Cheetah in towards lane. Takes down the last as well. So things go one apiece in the Andi first fundit half në City of the tashmë për first bënen. OT. Do ta gjejmë edhe një fast play tjetër. Had a lot of Një play very tight games agresiv. here at Challenger Melbourne. First two maps
were a blowout, but of course the third was destined to be a tight affair in this semi-final. 16, Rigon. Një push I shpejt për Omen, Alistair që dëgjon Rigonin parë. Përshëndetet Ali Mustesja tani. E le shota I Molotov nga Rigon, blokot Omen. Avullim. Bad News Eagles are growing with power. If they manage to Liaz në sytë e tij. Like as a team they just take another level. Vetëm në hold janë ekipa kundërtare Grayhound. Shohet një smoke nga Senere. E pa besueshme kjo qysh jemi në overtime. E pa besueshme çka po ndodh sonte. Çka është kjo lojë? Çka ky best of trash? 50 sekonda. Po hym në sekondat e raundit tashmë. INS si vetëm në cave. Trajnitor të tjerë në bime. Flatro Sener. Double setup në drejtim të tij. 5-3 situata. Bad News Eagles. Kemi Flatro në pozitën e cave-it. Eliminon nga Lias. Synops! Carlo në double kill tjetër. Sener në side there. 17-16 Bad News Eagles. Do të kemi me njerë pjesën e dytë. Që po e pret ekipën tonë në T-side. Managed to scrape things into overtime, and now a 2-1 lead in the first overtime. 17-16. Vetëm 2 raunde në T-side dhe jemi në finalin e madhe. This is where Grayhound were tanks in normal time. The CT side is where they found their success. AVP për Gensin dhe vetëm një AVP tek Grayhound, Ali Mustesja.com. Super wall, Bega Seneri dhe Rigon e hoplojnë aty. Eliminot Lias tashmë nga Rigon. Vazhdo Flatër në ndjekje për lojtarin e Heaven. Është INS I cili ka arritë të dalë në atë pozicion. E tashmë Alistair në pritje për Rigonin. Vetëm edhe një sekond I duhej Rigonit që a 1-for-1, but the issue is Grayhound. ta gjente edhe killin tjetër Rigon. E pom si që arritit bëj push backside. Në drejtim të smokut ishte Australiani. As they start to recalibrate things. 4-4, gjithçka e barabart. Po vazhdojmë për në Amen, djemt. A do të kemi një lojtar të paktën në mid. Është Sinopsia e cili po vazhdon me atë play. E në close range, backside. Voglushi nga Grayhound. In this position on an island, but how about that timing? 40 seconds left. Backside në half HP shpaton. Jep këtë call për bashkëtarët e tij backside. Por që kam vendos me bo një play për në B. E kjo ndoshta do të na kushtoj. E shohim Sinopsi jo një timing I mirë për Sinqen, jo një timing I mirë për Sinopsin apo jo. Siko në pozitën e shortit është Alistair. Siko tashmë Sinopsi aty shumë bukur hoplojen. 4-3 kjo situatë për Bad News Eagles. Vazhdo Sinqa. Ali Mustesja me një tentim, ka vetëm një tag. E GX në Alistair. 4-2, GX në killi tjetër INS. Shosa me një pik dhe Flatro ty 18-16. Vetëm edhe një rok shikus të ndëruar. Do t'jemi në finalin e madhe apo jo more? Sherën e dekës. Pra aty po Badjova, këta janë qasi popli që nuk mund është mishti me kajt. Apet janë nisin me kesh. Rafsh Lival 8 orë për para krejt botës. Kjo pra është Australia. Badjova ki me ta. Po të mujshim qështu kadal. Bad News Eagles. Vetëm një round. Larg fitores së madhe, pastaj jemi në finale. Let them know you're behind them. They are fighting for a place in the final. Përsëri me vetëm një AVP Grayhound. Lëshon aty Molotovat.
Në mid nuk kemi asnjë lojtar. Veprim shumë i mençur tashmë edhe ky call në mid round nga Sinopsi. E shohim Sinqja duke e bo gati mazhin e vërtet për këtë ekzekutim në asajt. Vedius Eagle që po afron dal nga dal, pra parigonit Sener. Pra dy lojtarët që do të futen. E Baba Karlo po bjen zhi atje në asajt. Në shot bëneja, Liazi vetëm, vullim për Liazin. Vullim, po Sheliaz, ku po ndodhësh bukur o shion. Mis shot Ali Mustesja drill dhe dora. Sinops në INS, Fëllatro dhe Gjeks, Rigon! Sikot, fola nipave mesave, për shëndetu në të pëdhjet, 6-10, Bad News Eagles. Kjo është krenaria ju shikus të ndëruar. Heartbreak in Melbourne for Grayhound. Both of these teams wanted that ESL. Kjo është krenaria jonë. Both of these teams qualifying for the major and wanting to bring the momentum of making the grand final. Kotër mëngjes, Vesos ta kanë thirrë dhe këfori kojshit. Nuk po muj ma shumë. Na bëni Allah. Nesër në finale. Gjynasës kena shqiptar atje. Me leznaj fishek zjarë direkt live brenda stadium. Respekt pa fund edhe për këtë popull. Por që Bad News Eagles si gjithmonë në Ramini vandomit edhe mos harroni 15 me 8. Ali Mustesja tu shit me dur hera dhe herkëndej. Ali na bon halal në te vlau jon. O, s'ka shra kërkosh, pa s'ka dash kërkosh me po të hubra dhe Kjo është pra PNI që s'do të harrot. Ko t'janë qesë që t'ashti. Valash këku na ka mujt 5. Ekipa jon, pesja më e mirë që ka pas dë njere populli shqiptar. Ju falenderit shumë për supportin e madh, për donate, subscribe, për gjitha. Aje kësajde shpirti jam. Aje kësajde olbi. Ura kautër ka bo, këtë mu ma që të se këm kaq. Po s'po di që shme ndrejq me rëv shtëpije, kështë që s'ka lidhje, ose në të provojna settings. Që të provojna me ndrejq timin. Unë veç ju përshëndes, falenderit shumë që e këshire këtë live stream. Ju kërkej folje që nuk kena mundësi tash me hi edhe ka Twitch-i pak live, po nuk ka lidhe kinga të me, se qytëm him nesër. Ju dua kërë